Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në Dritare. Jemi sot me një intervistë të pazakont. Unë ndjeva shumë mirë që do kisha për herë të parë Ministrën e parë grua të Financave. Do më thënë më në fund në Shqipëri, pas kaq viteve shtet, ne i japim, i besojmë Financave një zonja, ajo është Anila Denaj, unë e kam në Dritare. Mirë se erdhe. Faleminderit, mirë se u gjeta. E dje këtë, apo s'pate shumë kohë të mendohesh që Ministrja e parë grua e tjera, nuk ishte këtë detaj? Jo, ma kam vënë duke që në fillim. Që në fillim, e para grua? Po, në konceptin e Ministrisë e Financave, pasi për Ministrinë e Ekonomisë sigurisht që ka pasur zonja të nderuara që kanë drejtuar atë ministri. Po flasim për financa, do të thënë ne po i besojmë parat një gruaje. Si në familje, zakonisht e besojnë grave parat me stadion. Unë në fakt doja të bëja një prezantim në fillim, para se të flisnim për ato çfarë pyet gjithsecili, sepse jem ministre e Financave dhe Ekonomisë në një nga momentet më të vështira nuk është një nga momentet më të vështira, por një moment i vështirë, në të cilin ka pasiguri, në të cilin flitet për probleme, në të cilin ka një përballje politike të fortë, palët janë përballë dhe shumë kush nuk e di nëse çfarë do të ndodhte qeverinë Rama dhe kush është ministrja e Financave dhe Ekonomisë. Para se ne të flasim për financën dhe ekonominë, doja t'tregoja cila është Anila Denaj. Të erdha në zyrë, sepse aty më duke më informale, se sta këtu në studio. Jo, ishte kënaqësi. Dhe dua t'ia tregojmë publikut, në fakt, këtë intervistë që bëm për të treguar, sepse është histori e pazakont, nuk e ka çdo tjetër ministër këtë histori që ka Anila Denaj. Unë e njoh prej 95-s dhe kam ndjekur me kushëri karrierën e saj, por nuk i dija ato gjëra që do t'i ndjekim pas pak së bashku. Ju ftoj të ndjekim një tregim për Anila Denaj. Denaj, Ministre Financash. Unë e mbaj mend shumë mirë momenti kur Anila Denaj, gazetare të koha jon, ikën, i lë të gjitha, që mua më duket maksimumin atë kohë, isha gazetare kulturës kur ju mulonit ekonomin, i lë të gjitha dhe ikën jashtë për një trajnim, nëse kujtoj. Qa ishte ajo kohë? 95-a. Kjo ishte shumë e guximshme për kohën, kur maksimumi ishte të ishe gazetare koha jon. 95-a. O, 95-a. Jo, lash dhe një bursë studimi në Amerikë. Kjo ishte me guximshme, se në atë kohë kush do linte një bursë studimi për të bërë gazetare. Po nuk desha të bësha gazetare. Edhe puna ime në gazetari ishte shumë e bukur dhe mbi të gjitha rezultoi e vlefshme për kurajën që më dha për të përballuar shumë sfida tjera më mbrapa dhe jam mirënjohëse për atë mundësi që më dha atëherë, edhe pse një vit. Por meqense ishte për gjatë vitit të fundit të fakultetit, dhe unë kisha studiuar 4 vjet. Financbank, dhe unë desha të isha në bank, desha të punoja në bank. Dhe e kisha shumë qartë që ky ishte drejtimi, edhe pse kur kam ikur nga gazeta koha jon, dhe me këtë mundësi që e thash pak më parë, me mundësinë e një burse për të bërë gazetare, isha e bindur që kjo nuk isha rruga ime dhe duhet gjeja rrugën time, me gjithë kostot që do kisha duke kërkuar punë. Dhe fatje solli që unë u zgjodha nga grupi Prokredit, aktualisht, po atë kohë Fefat, për të filluar punë si analiste kredie dhe ne nisën me njerë me trajnim gjuhe, pastaj trajnim për financën dhe kreditimin në një sektor të saktuar si që ishte mikrokredia. Dhe po, ishte më logjike ajo, se sa studimin Amerikë për të bërë gazetarët, pak. Kjo ishte koha që unë diferencova dhe unë pata shumë kënaqësi kur dëgjova që Anila Denaj është ministre e Financash dhe Ekonomisë, për faktin që në kujtesën time kishte ngelur vajza që guxonte. Unë bëra një hap tjetër në 97, hapi dega e parë e Fefatit në Durrës. Dhe në dhjetor të 97-s, që nuk është një vit për të marrë iniciative të tilla ku largësia dhe nga familja kishte rreziqe sociale, unë e marr këtë rrezik përsipër me mbështetjen e familjes sime, që ka qenë gjithmonë aty, gjithmonë pranë. Edhe iki në Durrës, jetoj në Durrës 2 vjet dhe drejtoj degën e bankës në Durrës. Dhe kjo ka qenë eksperjenca e parë me drejtimin, me të punuarit si drejtuese, që nuk ishte vetëm përgjegjëse për portofolin tënd kredis, për klientët e tu, por ishte edhe për të gjithë rezultatet e një njësie. Dhe
Në një kontekst edhe më të rëndësishëm, banka ka edhe element të tjerë të sigurisë, që ne sigurisht trajnoheshim shumë dhe Prokrediti ka qenë një nga institucionet që na trajnonte më shumë se çdo institucion tjetër dhe nuk e bënim këtë duke mësuar, e bënim se trajnoheshim mirë. Por në ato 2 vjet në Durrës, po, markova hapjen e tim të parë si drejtuese. Edhe duke jetuar në Durrës, sepse në atë kohë nuk ishte kjo lehtësi transporti. Jetova në një shtëpi me qera, kështu që më krijoi edhe një hapësirë tjetër nga ana sociale për të përballuar disa vështirësi që i ndjeva më vonë kur fillova rrugën si konsulente internacionale dhe mbi të gjitha vetmin, sepse kjo punë është e bukur, dhe ti jesh drejtuese është shumë bukur, po unë harroj drejtuesi im i parë Gjerman ka thënë një shprehje kur mora këtë hapin për të bërë drejtoresh dege. Je sigurt, më tha, që do hysh në këtë rrugë, sepse sa më lart të shkosh, aq më vetëm do jesh. Edhe kur ballafaqohesh dhe me distancën fizike nga njerëzit e afërt, duke filluar nga Durrësi në atë kohë, po më vonë në rrugëtimin që bëra në botë, janë të dyja. Je lart në pozitë, por ke shumë vështirësi të tjera, edhe njeriu duhet t'i faktorizojë të gjitha. Kështu që tani e mësuar, s'të bën përshtypje. Tani, shiko, asnjë punë nuk i ngjan tjetrës, dhe asnjë përgjegjësi nuk i ngjan tjetrës, kështu që nuk mund të thot asnjëri që është mësuar. Kuptohet që krijon një farë eksperience, e di se nga fillohet si ndërtohet. Unë jam ballafaquar me shumë pozicione drejtimi në disa vende të ndryshme, dhe jo vetëm në Shqipëri, dhe kam parë që ngaherë nuk të mjafton të dish vetëm nga ana teknike, po të duhet dhe të akomodohesh në shumë aspekte tjera lokale. Edhe të qenit në Shqipëri si drejtuese, mbas kësaj eksperience internacionale, në fakt më tregoj që në vendin tënd, duke folur gjuhën tënde dhe duke njohur mentalitetin e vendit tënd, është më e lehtë. Në fakt, unë kur po shikoja në parlament, në kohën që ishte praktikisht e rrethuar, në ato momente njeriu o largohet, o friksohet, o hesht, ti vazhdo të folë normalisht, dhe unë vërtet po mendoja që të ka mësuar, ti jesh kaq e ftohtë edhe prerë në vazhdim në punës tënde, domethënë eksperjenca jashtë, ke punuar në vende të çuditshme praktikisht. Nuk mendoj që është eksperiencë jashtë. Mendoj që është dhe fakti se për çfarë jam aty. Nëse unë aty isha duke folur për buxhetin dhe e kisha fjalën, dhe ajo fjalë i drejtoj si deputetëve ashtu dhe qytetarëve, prevalon objektivi për cilën ti je aty. Kuptohet që kur vjen një grup dhe ishte dalja ime e parë, dhe nuk mund ta mohoj që kisha dhe emocione, po ndoshta ajo dalje moqi dhe emocionet. Edhe më ndihmoi sepse për mua isha ajo objektiv për cilin isha dhe nuk e mora as personale, prandaj dita bëj diferencën, edhe pse nuk ishte e këndshme. Po ti rikujtoj unë vendet ku ke qenë, është Bolivi, El Salvador, Ekuador, Mozambik, Rumani, super eksperiencë. E pabesueshme që i ke bërë me këtë moshë, ti ke bërë këtë. Kam lëvizur shumë shpejt. Edhe jo gjithmonë kjo është pozitive. Sepse nuk i shikon dot rezultatet e një pune që ke bërë. Megjithatë, mendoj që duke qenë brenda të njëjtit grup, pra kanë qenë vende të ndryshme, po ka qenë e njëjta bankë, njëjti grup, njëjti holding, i cili fliste me të njëjtën gjuhë dhe me një organizim perfekt në nivel qendror në Frankfurt. Dhe me një impenjim shumë të madh të drejtuesve të Prokredit për të folur të gjithë në njëjtën gjuhë, si në vlera etike, ashtu dhe në aspekte profesionale. Pra, lëvizja fizike ishte e vështirë, po pjesa e kontekstit të punës, duke qenë në të njëjtin grup me këto vlera, ishte më akomoduar. Ndërsa ambientimi me vendin ka qenë relativisht i vështirë në disa vende, El Salvadori më i vështirë sa të tjerë, se kishte edhe çështje sigurie. Ndërsa Afrika që duket pak më e frikshme për shumë veta, ndoshta edhe për miq e shok, jo. Vështirësia në Afrikë ka qenë tjetër, nuk e kuptoja në fillim. Nuk ishte fizike, nuk ishte nga ana infrastrukturës as nga njerëzit. Ishte në punë. Pasi ne vim me një ritëm të caktuar të bërit të detyrave tona
Dhe ritmi shpesh nuk kombinonte me kontekstin lokal. Dhe ishte vetmi vend që unë e kuptova pak vonë. Unë vazhdoja me ritmin tim. Bëja një hapa para. Më shumë se në Shqipëri ishte ritmi i ndryshëm? Jo, shumë. Po, kjo më mësoj që përpara se të filloja të ektja unë me ritmin tim, duhet të mësojsha dhe të njihja kontekstin lokal më shumë se sa të detyroja gjithë të esin me një ritëm. Dhe e kuptova pak vonë, po ditën që ndryshova girat, pash që rezultati ishte më të mira. Pse? Nga 10 pritshmëri, vura 2. Po të paktën ato 2 bëheshin, dhe qeshja unë pak më shumë, qeshnin dhe ata dhe kjo krijonte një klim tjetër. Ndërsa me 10 as nuk bëheshin, të gjithë ishim frustruar dhe në fund s'kishte asnjë përfitim. Në vitet e fundit, në 5 vitet e fundit, unë kam qenë angazhuar në 4 vjet tek enti rregulator i telekomunikacionit, AKEP-i, dhe kam pasur mundësi që t'jap edhe mësim, kryesisht për shkollën e administratës publike, në kontekstin part-time, dhe disa kurse për ish-punonjës të mirë, të cilët më pyesnin më mbrapa, ke ndryshuar shumë, se duke më parë si trajnere, shikone një personazh më të relaksuar, se si trajtuese që ishte gjithmonë kërkesë llogarie. Po besoj që është çështja e punës, presioni, ngarkesa, bën që nga herë ta transmetoj të tjerët. Unë e kam mësuar shumë nga Afrika që ta amortizoj këtë, dhe kam mësuar atë që mbase s'do mësoja në asnjë shkollë, në asnjë PhD, në marrëdhënie me njerëzit. Dhe ndoshta kjo është arsye pse marr pak më tepër kohë kur marr dhe vendime, sepse dua të jem shumë e kalibruar në vendimet e mia, dhe duke menduar gjithmonë dhe në këpucët e tjetrit, sidomos të çështjeve të personelit. Por pastaj, kur kam argumentat, unë marr vendime dhe nuk... Do me thënë, vendimin për të bërë Ministrë e Financash, si more u mendove? Nuk ishte kohë. Nuk ishte nga ato vendimet si një punë tipike. Megjithatë, është një angazhim profesional në radhë parë, por edhe personal për të kontribuar qoftë me eksperiencën time, qoftë me karakterin tim, sa do të mundem. Unë vazhdoj të mësoj faktit, dhe kjo s'ka lidhje me të qenit femër, se është që ke ezauruar fakti që të jemi sa më shumë zonja, të ketë zonja drejtim. Mua më ka dhënë kënaqësi fakti që është ministre dhe përsëris gjithmonë këtë, një impes që guxon. Se ky vend të krijon pamundësi për të vazhduar të guxosh. Në fillim si vajzë dhe pastaj edhe si grua kur ti bëhesh nën sa më shumë. Si ke rregulluar punët e tua me të qenit, me të pasurit familje, me të pasurit fëmijë, si ndave gjërat, si ke ndarë gjërat, çfarë i ke thënë burrit? Me rutimin të gjatë Rudin ka shumë zonja si unë dhe si ju. Sot gjen shumë që jo vetëm guxojnë, po i kanë dhe balancuar edhe jetën profesionale edhe familjare. Dhe kam shumë shoqet mia që bëjnë të njëjtën balans në jetë, dhe si profesioniste dhe si familjare. Mendoj që është një zgjedhje e cila ka efektivitet kur partneriteti në familje është i pranuar. Unë kam një bashkëshort i cili më ka pranuar si partnere, kështu siç jam edhe profesioniste, jo vetëm si grua. Prindrit nga ana tjetër, se shpesh fëmia rri edhe tek prindrit, nuk rri vetëm tek ose me bashkëshortin. Mirë që vjen edhe këtu. Vjen. Dhe shpesh bënim shaka, se është në moshën 9 vjeç e gjysmë edhe është në fazën e Fortnite-it. I thash, u çudit që kisha televizor kaq të madh. Dhe shumë i lumtur se ka parë kaq të madh në ambiente. Thash, mund ta marrim PlayStation-in ndonjëherë kur të jem shumë vonë. Tha, jo, s'është ministri. Nuk mund të më ndaj e bëri ndarjen dhe rëndësinë. Kuptohet që nuk është e lehtë, sepse unë i mungoj edhe të gjithë, por ne kompensojmë në një formë apo në një tjetër. Prap. Nuk është se e njeh kush, periudhën tënde jashtë, se çfarë ndodh në ato vende. Çfarë vende shishin, domethënë sa të kujtojnë tani që je në krye të financave të këtij vendi, të Shqipërisë, të vendit tënd, që praktikisht ke drejtuar një bank, po jo gjithë financat e këtij vendi, çfarë të kujtojnë, çfarë të ndihmojnë, çfarë të sjellin ato eksperjenca?
Unë shpesh më kthehen disa nga eksperiencat apo njohurit në vendet caktuara. Së fundmi po diskutonin për një çështje që mund të jetë shumë e rëndësishme edhe për të trajtuar nesër. Sektorin se si mund zhvillohet ekonomia agrobiznesit në Shqipëri në një format ekonomie shkallë në value chain, në zinxhirin e vlerave. E kam parë aq shumë të materializuar këtë në Ekuador, kam parë përfitimet e saj në një vend ku vërtet, kur ne kishim vështirësi për të marrë kthimin e kredive mbrapsht, thoshim, është e pamundur që të jetë nga pamundësia, është nga dembelizmi, sepse mundësitë që jep të zhvillimi ekonomik i atij vendi si rezultat i disa platformave, ajo që thash pak më parë, value chain finance në agriculture, dhe këtë diskutim e kam edhe me Ministrin Çuçi, kur diskutojmë platformat të caktuara. Pra, ka eksperienca të cilat të kthejmë mbrapsht kur jenë në një diskutim caktuar. Kuptohet, janë eksperienca të ndryshme. Kjo është hera e parë që unë ekspozohem në një pozicion të tillë. Kam ekspozime që lidhen me nivel ekzekutiv për nivel bankash të nivelit të dytë. Por jetojmë brenda konteksteve ekonomike të cilat detyrimisht duhet të ridimensionohen dhe në Shqipëri ekonomia e shkallës dhe zhvillimi i ekonomisë në sektor të caktuar me potencial zhvillimi në këtë madhësi është domosdoshmëri. Flas për turizmin, flas për bujqësinë, të cilat duhet të ridimensionohen dhe duhet gjejmë një model të ri ekonomik zhvillimi, qoftë për investitorët vendas, ashtu dhe për të sjellë investitorë të huaj, dhe të mundsojmë edhe një punësim më të madh. Ku është më shumë ngacmimi në financa apo në ekonomi? Ku ndihesh më që kërkohet më shumë prezenca e ministres? Unë mendoj që në ekonomi, për disa arsye, sepse aty po bëjmë diskutime të rimodelimit të formatit, por jo vetëm. Dhe por nuk mund ta ndaj. Edhe në financë, sepse ka çështje që diskutohen, debatohen, por strukturat janë vendosura. U bë prej disa vitesh që ka edhe mendimin të donatorëve të ndryshëm, Bankës Botërore, BERSH, BE, të cilët kanë ndihmuar Ministrinë e Financave në veçanti të implementojë sisteme të cilat do të ndihmojnë të marrin vendime më të mira nesër për buxhetimin apo për analizat të caktuara fiskale. Dhe për sa kohë kjo pjesë e parë është bërë, si synon të fokusohesh te ato pjesë që janë akoma në zhvillim. Së bashku me zëvendës ministrën që ndjek çështjet ekonomike, jemi duke parë dhe mënyrën se si mund të ristrukturojmë AID-ën, si një agjenci e cila të ndihmojë edhe investitorët e huaj për të ardhur në Shqipëri dhe për ta njohur më mirë potencialin e vendit. Kështu që nuk mund të themi që është ndarë me thik ndarja për arsye të cilat ndoshta lidhen edhe me disa procese që ishin duke u finalizuar. Unë kam marrë pjesë në shumë aktivitete të zyrave të punës dhe kjo i takon një pjesë tjetër të ministrisime, se ministria është shumë e madhe. Unë me si po gjatë dera, na që madhe. Pra, veç anës fizike, ka edhe komponentin e fushës veprimit, është Ministrja e Financave, Ekonomisë dhe Punësimit. Dhe kuptohet e kjo e fundit ka një portofol shumë të madh aktivitetesh, të cilat janë shumë të rëndësishme për të ndjekur dhe ku impakti dhe rezultati është shumë i prekshëm. Dhe në fakt është ai rezultati final që duam të marrim. Unë në fakt e doja këtë pjesë të parë në zyrën tua, jo në timen, për një lloj për ta bërë më informale, po zyrat nuk janë kur informale dhe nuk arri do të pyes më shumë për Afrikën, Venezuelën, Ekuadorin, çfarë ndodh atje që mund të ndodh këtu. Po e pres, dhe jam e sigurt që publiku e pret me shumë kënaqësi dhe me këshëri faktin që flet ministrja për herë të parë, flet ministra e Ekonomisë dhe Financave, flet shumë pak në media. Është sa të mësohesh me klimën apo nuk mendon që hyn prej gjërave? Jo, unë nuk kam ndrojtje të flas, as të bile është kënaqësi që të flasësh, por e para është një kohë shumë e limituar, edhe kjo nuk do të thotë që e folura në publik nuk duhet ndodhë, është obligim moral në atë parë, por është dhe çdo gjë me kohë. Unë besoj kam marrë këtu për të bërë një detyrë dhe nuk dua të filloj të flas përpara se të kaloj disa procese dhe të konfirmojmë disa procese. E maj?
socialiste? Unë jam e majt në bindje. Kam qenë gjithmonë, besoj tek e majta dhe politikat e majta. Ndoshta dhe vendet që unë kam jetuar kanë pasur të njëjtën qasje dhe duke punuar dhe për një bank ku fokus ka qenë zhvillimi, development, gërshetohen politikat e majta ose majtiste me atë që unë kam bërë gjithmonë ose jam mësuar ta perceptoj si politikë zhvillimi, që është development. Nuk duken të djatha politikat zhvilluese të këtij vendi? Nuk do ta thosha që nuk duken. Janë. Çdo politikë e cila sjell të ardhurë më shumë për qytetarët është zhvilluese. Por kur flasim për të majt, flasim për një bazë dhe një shtrirje më të gjatë të gjerë të përfitimit. Dhe në këtë aspekt të qenit pak më fair, më të drejtë, për të qenë pak më social, vlen të politikat e majta. Por kjo nuk do të thotë që kundërshtoj në thelb pamundësinë zhvilluese të politikave të djatha, në mënyrë absolute. Rumani, si a doli Rumania që ne s'po futemi dot në atë rrugën ku ka dritë fund tunelit? Është interesante se në Rumani janë 22 milion banor dhe në fakt sa herë kam thënë si ke perceptuar Rumaninë, e kam perceptuar gjithmonë si një vend evropian edhe para se të isha në Evropë, në raport me respektin ndaj ligjit. Të 22 milion banorët kanë qenë në raport me ligjin dhe në respektim të tij nga gjërat më elementare, tek vizat e bardha, ndalonte tramvaji, tek formalizimi. Nuk mendonim kur diskutonim në komitet kredie nëse sa përqind ka deklaruar se ka deklaruar në bank. Jo, deklarimi në bank ishte pothuajse 100% ai formali që ndodhte në realitet. Pra, ky konteksti i pjesës dy bilancë që se flasim me gjumë tjetër. Pra, ata kishin që në 2003 që kam qenë dhe kam jetuar aty, kishin të tejkaluar këtë procese, ndoshta dhe të trashëguar në një edukat më parshme, apo shërbimet e caktuara të cilat të siguruara nga shteti nuk kishin humbur shumë nga sistemi më parshëm. Pra kishin ruajtur, edhe Maqedonia ka të njëjtën, kanë ruajtur më të mirat e sistemit më parshëm në disa shërbime. Ndoshta për ne ka qenë e vështirë, nuk na gjykojmë dot, jemi ndryshe për historinë që pati tranzicioni dhe nuk është edhe për ta marrë si benchmark ose si model Rumani, por rumunët janë shumë të formatuar tek rregullat e lojës. Çfarë është në këtë proces? Je ministre në një moment delikat dhe të rëndësishëm të historisë së Shqipërisë, që quhet udhkryq edhe për mendimin dhe për ekonominë, edhe për njerëz, djem dhe vajza të rinj që po ikin këtij vendi. Çfarë do dohet të lije pas? Si emër, si mundësi? Se nuk besoj që e shikon këtë detyrë thjesht një plus të rëndësishëm në karrierën tënde si ndërkombëtare. Ku do rikthesh gjithmonë? Ke gjithmonë mendjen tënde? Po, për momentin nuk po mendoj çfarë është next. Për momentin është kjo dhe kësaj duhet i dalë përpara me gjithë vështirësitë që shikon. Dhe mbi të gjitha me shumë ndershmëri. Unë mendoj që asnjë gjë nuk e bën dot vetëm një ministër, e bën një ekip. Dhe unë gjej një ekip këtu. Qoftë në nivel zëvendësministrash, ashtu edhe në nivel tjetër, kuptohet që ka ndryshime në një përqindje të caktuar, por kjo ministri ka një avantazh në krahasim me ndoshta ministritë e tjera. Rotacioni i stafit është më i ulët se ministritë e tjera dhe këtu ka personel që kanë qenë dhe 20 vjet ose 25 vjet në detyrë, që tregon që pavarësisht se si kanë qenë lëvizjet në nivel politik apo në arenën politike, specialistët kyç apo drejtuesit kyç vazhdojnë të jenë dhe ruajnë perimet bazë në lidhje me buxhetin, me treguesit fiskal e të tjerë. E kjo është një kënaqësi. E dyta, unë këtë ministri e kam njohur pak para se të bësha ministre, pasi kur u shkëputa nga Procredit, pas një kontrate 12 vjeçare me konsulencën, me qendrën në Frankfurt. Me qenë se me të njëjtën kontratë unë mund të shkoja diku tjetër, por nuk mund të vazhdoja të udhtoja, sepse ndërkohë djali im ishte 4 vjeç dhe nuk mund të bëja të njëjtën punë si përpara.
Bëra një shkëputje nga konsulenca dhe kuptohet që ka disa klauzola, ajo shkëputja, një prej tyre ishte edhe nuk është aq kollaj mbas 18 vjetësh shkosh në një bank tjetër, se do një kohë. Kështu që në atë kohë erdha këtu si një ftesë e ministrit e së kohë e zotit Sani dhe e njoha pak ministrin, duke qenë në administratë publike. Kuptohet edhe pak jo komode me gjithë gjërat, por e njoha nga afër dhe kjo ka bërë që edhe në rikthimin tani si ministre disa procese, disa njohje, disa komunikimet janë më të lehta se sa të ishin rishtazi të implementuara duke ardhur si një person i ri. Është e vështirë të vish me një herë si ministër financash në qoftë se ose ekonomisë apo ministër tjetër pa kaluar më parë në qoftë një vit e gjysmë në një pozicion administrativ. Me sa duket edhe ish kryeministri Berisha ta pranon faktin e të qenit profesioniste e fushës, vetëm që nuk të quan Drikull për shembull, po të quan Madam Falimenti. Fjala Madam është e bukur, po fjala faliment nuk është. E para sepse nuk mendoj që për 3 muaj si drejtuese e fondit të sigurimit të shëndetit publik. Arrit të pafalimentohet. Kjo është. E dyta, nëse arsyet e dhëna në komentet e zotit Berisha janë të lidhura me mospagesa, besoj që ata që e njohin ligjin e buxhetit, i cili përvalon mbi gjithçka, do më jepnin të drejtë. Megjithatë, unë vlerësoj dhe fjalën madam dhe vetëm me të dhe kënaqem. Shumë nesi në këtë pjesë të parë, që do kalojmë pastaj në pjesën tjetër, që dua të pyes më gjatë edhe më gjerë për frikrat që ka gjithsecili për nesh, sepse kemi qartë besoj që kur ka përplasje të forta politike, njerëzit ju shtohen pasigurit, përdëm për në studio, në Dritare. Faleminderit. Faleminderit juve. Pas kësaj pjese që qytetëm informale, për të njohur më shumë cila është Ministrja e Financave, mua më filluan ankesat, më shkruajnë në dritare.net, ju ftoj të vazhdoni të shkruani, sepse u thash do i lexoj gjitha pyetjet tuaj. Më thonë nuk është Ministra e parë, është Ministra e dytë, sepse ka qenë zonja Elga Vukaj, në fakt ka qenë Ministre teknike, që t'jemi të qartë. Zonja Denaj nuk është Ministre teknike, është Ministre politike e qeverisë Rama. E rregullova? Më ngacmoi edhe një moment kur thatë djalit në zyrë, i them do ta sjellim PlayStation në zyrë, po të kishte qenë një burr do thoshte do e marrim televizionin në shtëpi, mami. Në logjikën time të paktën, gratë janë më të kujdesshme me pronën publike se sa burrat. Kështu mendoj unë, kështu besoj unë.
Edhe kështu duam të besojmë, sepse ju thatë do ta drejtoj këtë ministri me ndershmëri. Pyetjet që më vinë ndërkaq në Facebookun e Dritare.net, këto janë. Si e ke gjetur këtë ministri? Kjo është edhe pyetja që ka çdo njeri. Edhe unë thënë me fjalë të tjera shumë shqip është, kemi para, jemi mirë? Si kam gjetë ministrin? Në fakt, unë dalet e mia të para, si në parlament, ashtu dhe ato në media sociale, i bëra duke prezentuar rezultatet e vitit kaluar, të cilat janë dhe të konfirmuara nga organizata ndërkombëtare, FMN-ja, ku rritja prej 4.2% është e konfirmuar, ku ky është niveli më i lartë në 10 vjeçin e fundit, dhe kjo e bërë demagogji, por prej 1% në 2013 në 4.2% në 2018 dhe kjo duhet të vlerësohet, ku shoqërohet dhe me një rritje të punësimit, dhe tregues ky që është niveli papunësisë, i cili bie nga 18% në 2014 në 12.7% në 2014 në 18% në 12.7% në 2018, dhe ku parametrat makroekonomik janë të qëndrueshëm, uljet borxhit publik. Këto janë terma ndoshta për atë që thotë unë kam probleme punën, unë s'di ku të shkoj, i duket këto janë terma ndoshta teknik. Megjithatë, rritja ekonomike nuk është thjesht një term teknik, është një fakt. Dhe të ardhurat dhe në buxhet të shtetit janë më të larta nga një vit tjetrin dhe parashikohen edhe këtë vit. Pavarësisht se ky vit mund të ketë disa vështirësi, nuk mund të mohojmë, të cilat nuk vijnë vetëm në kontekstin lokal, ekonomik, por janë edhe në kontekstin ekonomik evropian dhe ndërkombëtar. Por parashikimet tona janë bërë duke marrë parasysh dhe këto faktorë. Dhe kuptohet që është përgjegjësish dhe menaxhimi i fondeve nëpërmjet shpenzimeve me efektivitet dhe monitorimit të tyre, sidomos të investimeve publike, të cilat duhet bëhen në kohë dhe duhen bërë në ato sektor ku të shpërblehin edhe ritmin e rritjes ekonomike të parashikuar. Ndërkohë, ish presidenti i Republikës, këtu, në 24 të shtunën, u shpreh se na presin ditë vështira, në 2 muaj të ardhshëm nuk do ketë paga dhe pensione, dhe padyshim kjo ngacmon shumë njerëzit, i frikson dhe krijon pasiguri. Unë jam këtu duke folur me financat dhe të dhënat që marr nga institucioni, Ministrja e Financave dhe Ekonomisë, nuk më rezulton dhe nuk mendoj që duhet ngelemi në pasiguri verbale. Të ardhurat nuk cënohen me 1 muaj, me 2 muaj. Ato çdo vit janë rrjedhoj e çdo pune të çdo viti dhe edhe një herë theksoj, rritja prej 4.2% nuk është një rritje e cila duhet të nënvlerësuar dhe parashikohet që në të njëjtin ritëm të jetë dhe këtë vit. Ky muaj që kaluam për shembull, si u mbyll? Në zakonisht ka sezonalitet dhe në tregues. Ka një ulje të vogël në realizimin e të ardhurave, marsi pritet të jetë shumë mirë. Dhe janari ishte me tejkalim, kështu që në mesatare jemi brenda parashikimeve. A shkurt ishte muaji i dobët? Ka të bëj fakti nuk ishte i dobët, kishte disa tregues të ardhurave në pak më së plani, se sa parashikuar, por kjo nuk është diçka që duhet marrë vetëm për muajin shkurt, sikurse kishim tejkalim në muajin janar. Kështu që këto shikohen në një trajektor më të gjatë. Situata politike në vend, sa ngacmon? Më thënë, çfarë sjell situata politike? Sjell një klimë që qeveria përdor për propagandë që largon investitorët apo i largon investitorët? Po flisnim për rritjen ekonomike dhe në fakt ne duhet ta mendojmë që rritja ekonomike është një proces zinxhir dhe çdo element, qoftë për investitorët vendas dhe të huaj, të cilët mund të frenojnë sadopak injeksionin e ekonomi, do të sjellin një ndikim. Dhe kur veprojmë, duhet veprojmë me këtë në mendje. Si shqiptar, si qytetar, si investitor. Çfarë jemi duke bërë sot? Që të mos ndikojmë sadopak të rritje ekonomike. Në fakt, ka disa forma për të ndikuar. Janë modelet që unë përmenda pak më parë dhe që mund të flasim, edhe pse këto nuk janë të zëruar plotësisht, sepse është një proces që ne jemi duke analizuar, por të paktën në disa tregues kyç siç është turizmi. Turizmi është një nga sektorët me shumë potencial, si për investimet e brendshme, ashtu dhe investitorët e huaj, të cilët e shikojnë me një atraksion shumë të madh Shqipërinë.
Jo vetëm për të bërë pushime, ku numri i turistëve është i rritur prej 3.2 milion para 2 vjetësh në 6 milion, të cilët janë statistikat e numrit të turistëve të huaj që kanë ardhur në Shqipëri. Çfarë friksoi juve këto 2 muaj? Dhe çfarë ka ndodhur është që nëse flasim për një muaj shkurt, ku është muaj ku bëhen rezervimet, ku mendojnë të bëjnë planifikimet. Sidomos në Golem, që është praktikisht tokë që sikur e kemi ndënë me qira, e kanë gjithë huajt. Shumë mirë. Krijojnë mundësira punësimi në parë, përveç elementeve që ndikojnë në rritjen ekonomike. Por nëse jemi në muajin shkurt, edhe një ditë shtune në lajmet e huaja ka skena të cilat nuk krijojnë siguri, është fakt që shumë rezervime janë kanceluar. Janë kanceluar. Kjo te kalohet, por ka ndikuar. Sadopak. Dhe përpjekjet për ta rikthyer dhe atë pjesë të humbur janë më të mëdha. Ndërkohë, një pasiguri politike mendoj që krijon një ngërç edhe për investitorët vendas për të injektuar kapital në investimet e tyre, jo se është kushti kryesor, por krijon një farë stagnacione. Këtë është thotë presidenti i Dhomës Amerikane. Çdo gjë që jep stabilitet është një plus, çdo gjë që krijon një ambient që nuk është stabil është një minus. Investitorët thonë, "Ok, nuk do të investojnë, por do presin. Jam i shqetësuar për ata që nuk do të vinë këtu." Ky është imazhi për cilin duhet kujdeset politikanët. Ju. Ndërkohë, unë si Ministrë e Financës dhe Ekonomisë mendoj që puna për të atraktuar investimet e huaja nuk ndërpritet në asnjë moment. Unë e përmenda pak më parë, ne jemi duke ristrukturuar dhe riformatuar AID-ën, por ndërkohë edhe eventi ai që suksesshëm i diasporës ishte një event që na tregoi që ka shumë dëshirë për të ardhur dhe bashkombastan ose bashkëdhetar tan për të kthyer në Shqipëri dhe për të investuar, dhe këto mundësi duhen shfrytzuar, duhen promovuar dhe duhen ndikuar. Ata vetëm kanë dëshirë dhe shprehin dëshirë. Ku janë? Se nuk është problemi që në shkurt ndodhi që ikën njerëzit, u larguan investitorët. Ku janë? Investitorët e huaj kanë marrin kohën dhe fillon që me informimin dhe pastaj dhe me potencialet për të njohur me potencialet që ekzistojnë në sektor të veçantë, për njëkohësisht pyesën për lehtësira fiskale që mund të kenë sektor të veçantë, dhe kjo mund të jetë një nga arsyet e disa lehtësive fiskale që janë përsidomos sektorin e turizmit. Shikojnë infrastrukturën, jo vetëm nga ana fizike, që është shumë e rëndësishme, sepse pa rrugën, telekomunikacionin sot nuk mund vihet për të investuar, dhe proceset të avancuar në këtë drejtim janë një plus çdo ditë, çdo muaj, çdo vit. Por shikojnë edhe si aplikohet ligji në kontekstin më të thjeshtë, si janë rregullat e lojës, si është klima e biznesit, sa dyer duhet trakasim. Dhe kur flasim për AID-ën dhe ristrukturimin e tij, në konceptin tonë është që AID-a të jetë dera e parë ku trokitet, ku shoqërohet një investitor i huaj, ku adresohen kërkesat dhe shoqërohet në të gjithë procesin e informimit për të marrë vendimi pastaj për të investuar. Ndërkohë, unë në këtë 2 muajshin e parë të punës dhe detyrës time kam pasur disa lajme pozitive të ndarë edhe në social media, në median sociale. Mund të përmend një investim në firmë, një kompani koreane, Jura, e cila investon në manufacturing, në industri, dhe ka krijuar mundësinë e një punësimi për 520 persona me potencialin e 1200 persona. Nuk janë lajme të vogla këto për ekonominë shqiptare? Unë mendova që është një lajm i mirë për 2 muajshin e parë, për ta thënë. Nuk mendoj që një ministër financës ekonomisë çdo ditë dhe çdo javë firmos një FDI. Siç kishim vitin e kaluar investime të Shellit në 500 milion. Mos të harrojmë shifrat. Në 3 vitet e fundit, investimet e huaja direkte kanë kapur 1 miliard lekë. Dhe këto përtej kontekstit nëse tapi dhe volli kanë ndikuar, apo kanë qenë gjithmonë në rënje nga një vit në tjetrin, dhe prap ritmi i 1 miliard
erësh është arritur. Dhe ky ritëm mendojmë që do të jetë këtë vit, me përpjekje për të sjellë investitorët tuaj. Ju tani jeni Ministre e Financave dhe Ekonomisë, po nëse do ishte ende në kohën e konsulencës, ku bën konsulencën, dhe do të pyesni, një biznes i rëndësishëm duhet të vinë në Shqipëri. Cila do të qenë mënyra që do e nxisni dhe do e afronit në kushtet aktuale? Ka disa tregues që lexojmë përveç faktit se çfarë do bënim ne në nivelin e promovimit. E para janë treguesit fiskal, makroekonomik, që lexohen lehtë nga çdo investitor i huaj. Janë disa ranking, mund të flasim për Doing Business, i cili sot na klasifikon në vendin e 65 dhe kemi lëvizur me 35 vende. Dhe kjo nuk është pak, por e vërtet dhe e rëndësishme për të theksuar. Ka tregues të tjerë, mund të marrë një tregues financiar. Vjet neve në mënyrë të suksesshme jo vetëm siguruam eurobondin në shifrën e kërkuar, por dhe me një kosto financiare prej 3.5%, që tregon që ka një besim në një treg, si Shqipëria, po ta krahasojmë me një treg tjetër, Italia, që përfitojnë në këto tregues norma interesi me 3%. Sigurisht kemi një rrugë të gjatë për të bërë. Unë nuk po them dhe nuk garantoj që kemi bërë ndoshta as gjysmën. Por le të mos harrojmë, ky nuk është një proces që mbaron me një vit. E tham dhe përpara, ne kemi kaluar një tranzicion të vështirë në ekonomitë, po ta krahasojmë me ekonomitë e tjera, Rumania, Maqedonia, dhe ne duhet jemi çdo vit të kënaqur për çdo progres që bëjmë dhe ta promovojmë. Dhe të mendojmë çfarë kemi akoma për të bërë në mënyrë që të krijojmë dhe siguri ekonomike dhe atë politike. Por jo të gjithë mendojnë kështu. Për shembull, zoti Selami Xhepa ka një shqetësim, ndryshimet e shpeshta ligjore, të cilat janë bërë praktike përhershme dhe pengojnë investitorët e huaj të kenë besim dhe të vinë të investojnë. E ndjekim pyetjen që ka për Ministrën e Financave. Kështu e kemi organizuar këtë emision. Kemi gjetur një mënyrë tjetër, një mënyrë të ndryshme të bërit intervistë, për sa kohë është edhe intervista e parë e Ministrës së Ekonomisë dhe Financave, dhe doja një ballafaqim tjetër, një ballafaqim me video pyetje nga ekonomistë të njohur në vend, nga gazetarë të njohur, për pyetjet që bën shumë kush prej nesh. Gjithashtu dhe pyetjet tuaja janë gjitha në ekran, sapo t'i dërgoni. Vetëm ju lutem pyesin se keni një biznes, pyesin se interesoni për arsimin profesional, nëse interesoni për punësimin, do merrni përgjigje për çdo pyetje. Është një moment i mirë për secilin prej jush që ka një pyetje. Fillojmë me zotin Selami Xhepa. Se si Ministria mendon që mund të rifitoj besimin e investitorëve, kur vetë investitorët sapo kanë filluar aktivitet ju ndryshojnë rregullat e lojës. Dhe është kjo një arsye që pse investimet e huaja reale, konkrete kanë munguar gjatë 10 viteve të fundit. Kjo është pyetja e zotit Xhepa. Në fakt, për çdo biznes, jo vetëm tuaj, por edhe atë vendas, që të jetë i aftë të parashikoj më tej se një vit, është domosdoshmërisht për të siguruar qëndrueshmëri të pasurave të tij financiare. Dhe mendoj që pa dashur të justifikoj kohën përpara, sepse duke mos e njohur nga afër, them që duhet këtë pasur arsye të lidhura me ndryshime kryesisht të paketës fiskale për të lehtësuar barrën fiskale. Unë mund të them me bindje të paktën nga takimet që kam bërë, jo vetëm në ministri, por edhe me donatorë të ndryshëm, FMN dhe Bankën Botërore, që po na ndihmojnë me misionet e tyre se si të ndërtojmë një politikë afatmesme me planifikim 3 deri në 5 vjeçar në raport me politikat fiskale. Dhe këto politika fiskale të konsultuara në kohë, të komunikuara dhe të marra pastaj si vendim të jenë të qëndrueshme për të arritur atë që në gjuhën anglisht ne themi predictability ose parashikueshmëri. Pra ka një element që duhet përmirësuar. Por nuk jam dakord me faktin që investimet e huaja janë të ulura, sepse shifrat flasin ndryshe. Investimet e huaja publike, investimet e huaja direkte janë për të tretin vit radhësi 1 miliard lek, 1 miliard euro. Dhe kjo pretendohet që të vazhdojë edhe në vitin në vijim. Por shqetësim të ngjashëm ka zoti Arben Shkodra, ai është sekretari i përgjithshëm i Bashkimit Prodhuesve Shqiptar. Ta ndjekim. Dim shumë mirë, flitet vazhdimisht, që 2 investimet e mëdha që ka pasur Shqipëria, Tapi dhe Devolli, janë gati në përfundimin e tyre. Dhe pyetja ime është,
cila është strategjia që sot Ministria po përcakton në lidhje me thithjen e investimeve të tjera të huaj, të cilat do zëvendësojnë sadopak këto dy investime madhore. Në të dy aspektet, dhe të diplomacisë ekonomike, për të cilën janë marrë masa prej vitit kaluar, se si të fokusohemi në ekonomi të zhvilluara dhe të punojmë nga afër me biznese në vende ku mund të rrisim interesin për të ardhur në Shqipëri, ashtu dhe në kontekstin e asaj që thash pak më parë, politikave të brendshme, të përmirësimit të treguesve të doing business dhe zbatimit më të mirë të menaxhimit dhe ekzekutimit të proceseve nëpërmjet AID-s. Ndërkohë, rritja ekonomike nuk mund të pritet vetëm nga investimet e huaja direkte. Mendoj që një element shumë të rëndësishëm në rritjen ekonomike kanë investimet e brendshme dhe modeli i synuar do të ishte kryesisht ai që do të bazohen në rritjen dhe diversifikimin e eksporteve, ndërkohë që punohet për të rritur konkurrueshmërinë e tyre, për të krijuar një ekonomi shkallë më të madhe, e cila do të krijonte edhe një bazë më të gjerë të rritjes së aktorëve në atë që unë përmenda pak më parë, zinxhirin e vlerave. Dhe të kishim mundësi të konkuronim dhe në tregje lokale dhe jo vetëm. Çka po e bëjmë? Eksportet janë rritur nga një vit në tjetrin dhe nuk mund të pretendojmë që, e thash edhe një herë, do ndodhin mrekullit overnight apo brenda një viti, po treguesit janë pozitiv edhe në raport me eksportet. Ju flisni dhe që po mendoj një sekond që duket sikur nga që ne jemi të fokusuar tek protestat, televizionet, portalet, të gjithë flasin për protestën, flasin për kaosin politik në Shqipëri, për gjendjen e paqartë politike, duket sikur edhe në ministri është stopuar puna. Domthon te financat nuk ka të huaj që ju ne dalin, nuk ka bersh, nuk ka FMN, ju po prisni që do ndodhi. Si është në fakt? Puna e gabuar. Për te faktit që ne punojmë deri vonë, të unë edhe direkt nga puna, dhe kështu është dieta e shumë kolegëve të pi. Hyrja dhe dalja e investitorëve nuk ka pse dot ministri dhe në Ministrinë e Financave, sepse ka ministri linje të cilët mund të orientojnë dhe politikat e tyre në sektor të saktuar. Mos të harrojmë që në kontekstin e shërbimit të financave publike, nuk është e rëndësishme të shikohen lëvizjet se sa treguesit. Dhe mendoj që shifra që përmenda pak më parë janë tregues që flasin vetë. Edhe perceptimi është i rëndësishëm gjithsesi. Shumë ndonjëherë më tepër rëndësi se shifrat ka rëndësi historia që tregojnë. Për shembull për borxhin, historia e gjithë secilit është që asnjëherë se disa kemi borxhe, po gjithë e dimë që kemi një borxh të madh. Sa është borxhi në fakt? Sa borxh ka Shqipëria? Po ne deklarojmë borxhin, e kemi të konfirmuar dhe nga FMN-ja në raportin e saj të fundit. Kështu që ky konceptimi i borxhit si diçka shumë e madhe është jo real, për sa kohë që ai është brenda parametrave dhe treguesve, të cilët brenda edhe tendenca se si është menaxhuar në vite tregon një përmirësim shumë të dukshëm të treguesve të menaxhimit të borxhit, duke ulur atë dhe duke synuar uljen e tij të mëtejshme. Dy shifra konkrete. Ne flasim për një borxh, kam një grafik këtu, po mbase nuk është relevante, po flasim për një borxh në neto tek 63.9% dhe synojmë të çojmë tek 60% brenda 3 viteve të ardhshme. Kështu që këto tregues janë tregues të ndarë, janë pasura financiare të bëra publike dhe nuk mund të themi që ky borxh lindi sot. Ne vim bile dhe me një mirë administrim të borxhit, edhe në tregues të kostos financiare, për të cilën jo pak paguhet, ka një terminologji në gjuhën financiare, balanca primare, që nuk është e nevojshme për ta theksuar tani se si rrjedh logjika e saj, por neve në vite kemi mirë administruar të ardhurat dhe shpenzimet, duke e kthyer këtë balancë primare në pozitive. S'ka këtë mendim zotë Xhepa prap. Ta ndihmë pyetjen.
Duke patur parasysh që në programin e qeverisë, por edhe në detyrimet e qeverisë shqiptare për të reduktuar peshën e borxhit publik, kjo nënkupton që qeveria duhet tërhiqet nga financimet e veta, pra dhe ne duhet shlym borxhet e vjetra, dhe në këtë kuptim investimi publik, investimi qeveritar do të jetë i munguar, një burim i rëndësishëm financimi. Nga ana tjetër, kredia në ekonomi, që është burimi i dytë i financimit të sipërmarrjes, është gjithashtu shumë problematike dhe prej vitesh vazhdon që të mbetet në një rritje stagnative, pra ose më mirë themi, në fakt sistemi bankar po dekrediton ekonominë, sepse pesha e kredisë në ekonomi ka rënë. Kështu që në kushtet kur këto dy burimet që janë ndoshta të vetmet që financojnë rritjen ekonomike, sepse burimi i tretë do të jenë burimet e brendshme të kompanive. Në këto kushte, pra si mundet që të financohet rritja ekonomike në mënyrë që vërtet ekonomia e Shqipërisë të futet në trajektoren pozitive për ta kapur shifrën e 5% deri ndoshta nga viti 2021-2022. Ne le të pranojmë faktin që shifrat e rritjes ekonomike janë ato që tham pak më parë, janë certifikuara dhe rritja ekonomike prej 4% është një fakt. Sikurse është fakt ulja e borxhit nga një vit në tjetrin. Sikurse është fakt rritja e punësimit, që është një mekanizëm tjetër harmonik që ndikon në financim. Përsa i takon sistemit financiar, ne mund të themi që sistemi financiar ka bërë një hap shumë të rëndësishëm në menaxhimin e kredive të QIA. Ajo që quhet kredit non-performing loans janë ulur me gati nga 25% në gati 12.7%, dhe kjo është një hap jo pak i rëndësishëm për të vlerësuar në sektorin financiar bankar. Treguesit e rritjes së sektorit financiar janë duke u rritur në mënyrë të qëndrueshme, nuk mund të pretendojmë që do rriten në mënyrë të menjëhershme, por janë aty duke kontribuar edhe në rritjen ekonomike. Sepse po vjen re që flet anglisht për shkak të faktit që je detyruar nga puna që ke bërë gjithmonë. Jo, nuk ka të bëjë. Kjo i ndoshta gjithë ekonomistëve ndonjëherë është janë disa tregues të sektorit bankar të paktën që ne i përdorim. Ish ministri i financave për këtë ngacmohej, le të themi, ish mësuesi i anglishtes. Nuk ka të bëjë me anglishtën, ka të bëjë me disa tregues që ne kemi më komod si financier ti përdorim, por kërkojnë ndjes për të. Jo, s'është fare, nuk ka problem. Nuk kam dëshirë ta thua shumë shqip atyre njerëzve që vazhdojnë, janë atë pyetja e parë, sepse kanë dëgjuar që ju thënë kemi probleme, është një vit i vështirë, mbas 2 muajsh nuk e rroga, nuk e paga. Ministrja e Financave thotë që jo, borxhin e kanë kontroll, pagat do të vazhdojnë, pensionet gjithashtu, asgjë do të ndryshojë. Unë jam ministre, as pak e përkohshme qeveria në punë. Me thënë, mund të thuat kjo prej jush? Unë nuk mund të them që puna është kaq e lehtë dhe të drejtosh atë ministri është diçka që bëhet lehtë. E para e theksova është një drejtim në ekip dhe të gjithë bashkë mendojmë që duke punuar brenda atyre parashikimeve të bëra, ne do arrijmë. Por kjo nuk kupton që kjo është një punë e lehtë. Treguesit janë të certifikuar. Ato që duam të certifikojnë këtë vit kanë sfidat e tyre. Sfida që vinë si për arsye ekonomike, ashtu edhe për ambientin që ju e përmendën politik, por kjo nuk do të thotë që neve nuk do t'i arrijmë. Domethënë, ky perceptim që ne nuk do të arrijmë është i gabuar dhe unë këtë dua të them. Dhe këtë dua të përpiqem të bëj bashkë me ekipin tim. Ne kemi këto objektiva dhe duam t'i arrijmë dhe do t'i arrijmë. Dhe në këtë aspekt nuk po them që kjo është e lehtë. Ndërkohë, ka ndoshta një perceptim për këtë vërtesinë e borxhit që mund të lidhet me disa detyrimet përpambetura, me mënyrën se si llogariten koncesionet, PPP-t. Tani besoj që të gjithë që flasim gjuhën e financës dhe lexojmë raportet financiare, dim që këto janë perceptime jo të sakta dhe duhet që të shkëputemi nga komentet mediatike. Mediatike, se ne gënjejmë. Jo, por është më lehtë për të krijuar një klimë e cila nuk mbështetet në fakte. Klima aktuale i prish punë financave të Shqipërisë? I prish. I prish, nuk mund të them që i prish për të destabilizuar bankat, për shembull, sistemi bankar. Jo, nuk i prish në atë nivel. Nuk besoj që do arrijmë. Se ju vini nga sistemi bankar, shikoni sistemin në atë nivel. Nuk besoj.
Besoj që të gjithë, dhe besoj që situata politike nuk do arrit në atë nivel, unë shpresoj vërtet që të mos arrit në nivel që të destabilizoj, dhe besoj që kjo është një thirrje që shkon përtej meje si ministre financës sa si qytetare. Por situata krizash politike apo situata që mund ndikojnë ka, po rëndësi ka që të menaxhohen. Dhe kjo për një siguri më të madhe, qoftë të investimeve të vendase, ashtu dhe atyre të huaja. Por mendoj që do të kalohen. Për shembull, kur keni bërë një bilans duke rikthyer edhe një herë tek buxheti të kontratave koncesionare, ne shprehur se vlera e tyre arrin në $8 miliardë. Kjo është një shifër që rrezikon buxhetin, nga cili do ketë pagesa për këto? Se kjo lidhet pak edhe me këtë kontekstin e borxhit, që nuk e lidha me median, se sa e lidha me mënyrën se si mund perceptohet, duke u thënë nëpërmjet medias. Sakt, po. Media krijon perceptimin. Tani, çfarë janë kontratat koncesionare apo ajo që partneriteti publik-privat? Janë disa shërbime publike, të cilat për arsye të caktuara, kryesisht për të ardhur më shpejt tek qytetarët, për të ardhur me një cilësi më të lartë dhe për ta shpërndarë koston financiare për më tepër në kohë, kryhen në partneritet me privatin. Po janë shërbime të cilat do t'i bënte shteti në çdo moment. Dhe në qoftë se ka shërbime të cilat, jo të gjitha shërbimet janë shërbime që mbështeten me fonde buxhetore, dhe kjo duhet thënë dhe duhet ndarë në gjithë këtë morinë e PPP-ve. Sigurisht që kur flasim për mënyrën e kontabilizimit të atyre që kanë lidhje me buxhetin, ne duhet të mendojmë çfarë do kontabilizojmë për vitin korrent, për vitin pasardhës e kështu me radhë, sepse nuk mundet kontabilizojmë të gjithë shumën. Po marr një shembull. Nëse ne do bëjmë një rrugë e cila ka një afat kohe për ta ndërtuar brenda 3 vjetëve, 5 vjetë, nuk mund të them sa mund të jetë, po për ta marrë si shembull. Dhe në vitin e parë janë bërë 20% punimeve. Për këto 20% punimeve për cilat unë kam faturim, unë kontabilizoj. Nuk kontabilizoj për 5 vjeçën, i cili është akoma për të vendosur në vitet pasardhëse. Prandaj, kjo është çështje standardi. Dhe sigurisht që standardet janë aty për të zbatuar nga gjithë, edhe ne si teknicien. Klodi Domori, një gazetar shumë i mirë i Top Channel, ka pyetje për ministren gjithashtu. Pyetja e Klodit. Qeveria shqiptare ose më saktë Ministrja Financave shërben 11 kontrata koncesionare sot nga buxheti, të cilat për këtë vit mendohet se do t'i marrin buxhetit 100 milion euro. A mendon Ministrja Financave se këto kontrata janë hartuar dhe përfaqësojnë interesin publik? Pak javë më parë Ministrja Financave mbrojti në kuvend ndryshimet e reja në ligjin për koncesionet, të cilat ndalojnë ofertat e pakërkuara duke filluar nga data 1 korrike e këtij viti. Pyetja ime do ishte sa ofertat pakërkuara ka aktualisht në tryezën e Ministrisë Financave, të cilat mund t'ja dalin të miratohen deri në datën 1 korrik kur hyn në fuqi ligji. Po janë 11 korrente, jo në tryezën time, janë të planifikuara në buxhetin e këtij viti. Dhe janë investime infrastrukture, shkolla, janë shërbime në disa sektorë si ai shëndetësisë. Dhe siç e thash dhe pak më parë, këto janë shërbime publike, të cilat kanë zgjedhur një formë tjetër se si të vinë tek publika nëpërmjet partneritetit. Kështu që është gjykuar që këto janë të domosdoshme dhe mendoj që disa nga këto shërbime, nga ato që unë i kam parë se ato në shëndetësi janë të nevojshme. Konteksti i menaxhimit të tyre është një kontekst i rëndësishëm për të theksuar, sepse do të siguronte siguri dhe efektivitet që këto investime bëhen me koston optimale të mundshme. Dhe për këtë arsye, roli i Ministrisë Financave dhe në ligjin e ri, që i bë referencë zoti Domori, e parashikon që roli i Ministrisë Financave të jetë rol kyç në koordinim dhe në monitorim. Dhe ne jemi duke ndërtuar një ekip bashkë përsëri me mbështetjen e Bankës Botërore dhe FMN se si të realizohet ky proces monitorimi. Më parë, ky proces nuk ishte atribuar në Ministrinë e Financave, çdo ministri që kishte një projekt të tillë dhe quhej autoritet kontraktor, sillte propozimin për ta parë vetëm në aspektin e kostos buxhetore, po lihej aty roli i Ministrisë Financave. Ky rol vjen i shtuar me ligjin e ri, i cili pritet kaloj në fillim të prillit dhe të bëhet efektiv në 1 korrik. Kuptohet që në deri në qershor kemi marrë masat që gjithë ekipet tona menaxhuese brenda në ministri dhe me ministritë e linjës të jetë real.
Ligji ka disa avantazhe, pa dashur të shkoj tek ligji, bën një limitim të plot të PPP-ve të pakërkuara për sektor si transporti dhe lë atë të hapur vetëm për sektorët e energjisë, porte, aeroporte, sepse gjykohet që në këto sektor ndihma dhe roli që ka eksperienca e privatit është e rëndësishme, sidomos dhe në procesin e vlerësimit të analizës së fizibilitetit, i cili kushton, por është hequr në garë konteksti bonusit. Ndërkohë, u bë pyetje nëse kam unë diçka në tavolinë. Ministrja e Financave nuk ka një projekt që e ka nisur vetë. Këto projekte i gjeti të mbartura nga qeveria demokratike dhe jo pak janë për të konsideruar në kosto buxhetore çdo vit. Po pra, në fakt ju sqaruat një gjë që s'ishte pakush e dinte. Shkruar ideja se kur PPP-ja është shpikur prej Ramës, nga që ai ka artikuluar shumë shpesh. Në gjitha koncesionet i përkasin kësaj periudhe. Para PPP-ja nuk është shpikur nga zoti kryeminist, është një praktikë evropiane që aplikohet shumë vitet e fundit dhe në numrin total të PPP-ve, rreth 258, 181 janë në fushën e energjisë, janë HPP-t, të cilat përveç faktit që janë në shkallë të vogël dhe nuk janë vend të gjitha në punë, krijojnë aty një perceptim të një numri të madh, por janë të një epoke përpara 2013-s. Dhe në numër, krahasimisht ne jemi në numër ne jemi më pak, në volume jemi të baraspeshuar. Dhe nuk është një praktike e cila nisi këto vite. Kjo nuk do të thotë që praktika të tilla janë për të gjykuar, as nuk do të thotë që gjitha praktikat janë të mirë vlerësuara dhe jo pa qëllim kërkohet një monitorim më i mirë i tyre. Pra, e heqim veçmas konceptin e PPP-s, por në qoftë se ne dim të bëjmë një analizë të mirë përpara se të marrim vendimin dhe një monitorim të mirë pas të efekteve dhe kontraktuale, mendoj që shërbimet publike për qytetarët vinë më shpejt dhe vënë cilësinë më të madhe. Pak si të dhe rikthehemi me një pjesën tjetër, ndërkohë do të shohim edhe pyetjet e publikut, përveç pyetjeve që vazhdojnë në studio nga video pyetjet. Me pyetjet e publikut, në fakt, kjo më jep shumë kënaqësi. Për shembull, kur bëni pyetje për gjëra reale dhe kërkoni përgjigje reale, është një nga mundësitë më të mira të televizionit. Për shembull, në këtë sekondë pash, po do ta bëj pak më vonë pyetjet e publikut. Njëri pyeste ishte një fermer dhe pyeste për ministrën për çfarë mund ndodhi me lektorët. Pas pak. Edhe pak tek projekt ligji i ri, çfarë synon në lidhje me rekomandimet e FMN-s edhe me faktin çfarë po ndodh me kompanitë offshore. Në fakt, paketa fiskale e cila u publikua në fund të vitit kaluar, kishte disa ndryshime. Midis tjerave edhe një ndryshim regjimi fiskal për bujqësinë në raport me TVSH-n dhe mënyrën se si aplikohej rimbursimi për fermerët, i ndryshuar dhe i ulur nga 20 në 6%. Në fakt, do më shumë se sa një emision për të shpjeguar gjithë skemën, kjo është një skemë e cila nuk aplikohet në Shqipëri, aplikohet në shumë vendet e Evropës. Është një skemë e cila vjen paralelisht me zerimin e TVSH-s për të gjithë inputet bujqësore, përfshirë dhe makineritë, të cilat më parë kishin një të ardhur të konsiderueshme brenda sektorit në buxhetin e shtetit, po u vendos që për të lehtësuar fermerin të shkonte në zero. Dhe gjithë procesi i autofaturimit që ndodhte nëpërmjet agrogrumbulluesit apo agropërpunuesit, i cili është një proces autofaturimi për arsye të mënyrës se si fermeri dhe madhësia e tij nuk e përballon dot ekzistencën e kasës fiskale, ishte gjetur ai mekanizëm dhe është ai mekanizëm. Por flet rate, pra konteksti i 6%-shit, vjen si një llogaritje e të gjithë vleftave për të cilat sot në vendet të ndryshme të botës ka një range midis 6, 8 dhe 9, por shkon dhe aplikohet për flukset brenda kontekstit lokal dhe nëse diskutimi i sotëm
për fermerin dhe qasja drejt protestave. Atëra me që se ju, se s'po iki do të unë thash, po e prek më vonë, po e them pyetjen, më ndihmot lutem edhe regjia, më shoqëroj me pyetjen e Dashemir Çelës. Jam një blektor i prekur nga semet të vëshës qumshit 14%, nesër dalim në protest, ka protest nesër? Para ministrisë. Duhet këtë. Ne thjesht mbijetojmë, ju kërkoni ta shfarosni, ju lutem lexoni mesazhin. Ka një shpjegim. Unë po përpiqem të shpjegoja këtë politikën fiskale, por në fakt duhet ta bëjmë më të thjesht diskutimin. Në zhvillimin ekonomik një vendi ndihmojnë shumë skemat. Dhe në Shqipëri ka disa skema mbështetëse që zhvillohen prej vitesh dhe të cilat janë një kolon shumë e rëndësishme për sektorin e bujqësisë, përfshirë të gjithë aktorët në zinxhirin e vlerave. Janë skema mbështetëse, si ato nacionalet, janë skemat e mbështetjes të IPART-it, që aktualisht ka filluar, dhe për një plan 5 vjeçar konsiderohet gati në shumën e 97 milion e eurove. Ka skema të mbështetjes për kreditim të lehtësuar në pjesën e kolateralit, dhe këtu kemi Berghin, KFV-n, që qeverinë shqiptare që ka ndikuar drejt për drejt me fonde në një shumë totale të këtyre skemave gati 150 milion euro. Pra janë skema sot që ekzistojnë. Dhe këto janë skemat që duhet subvencionojnë zhvillimin dhe rritjen e konkurrshmërisë së produktit vendas në këtë sektor. Që të gjesh stre të paketa fiskale për të rritur konkurrshmërinë nuk është një politikë e shëndetshme ekonomike. Dhe këtë nuk e kam qasje unë si ministre, është një qasje e ministrisë, e diskutuar dhe e akorduar. Është një qasje e cila edhe me faktorët të tjerë ndërkombëtar, në rastin konkret Bankën Botërore, është duke u diskutuar, por është një qasje e cila në gjithë vendet e tjera të rajonit është duke aplikuar. Ndryshimet janë vështira për të adaptuar dhe mbi të gjitha për të aplikuar siç duhet. Nga agropërpunuesit tek fermeri. Por nuk mund t'i kërkohet vetëm qeverisë, Ministrisë Financave, lehtësi fiskale, e cila edhe në rastin konkret ka lehtësi fiskale. Edhe njëra tek kësaj. Të vështria e inputeve bujqësore dhe makinerive bujqësore është zero, është zeruar. Është vendosur një flet rate rimbursimi për ta ndihmuar fermerin, por marrëdhënia fermer agropërpunues nuk është koordinuar. Dhe kjo nuk mund të atribohet politikës fiskale si problem, por rritje së biznesit drejt parametrave të cilët duhet të rrisin konkurrshmërinë, duhet të rrisin shkallën e tyre dhe rregullat e sakta të lojës. Se tani filluan që të pyetjet e fermerëve, pse nuk shpërndahet fondi për toka? Toka e tjera sakte. Unë shikoj vetëm një anë dhe atë fiskalen. Kjo nuk do të thotë që qeveria nuk duhet të nxisin më tej skemat që ka për ta mbështetur bujqësinë. Bujqësia është shumë vitale për ekonominë, është shumë vitale për eksportet. Unë jam personalisht kam një lidhje me bujqësinë nga projekti më parshëm që punova dhe jam në dieni edhe të këtyre proceseve të cilat ndihmojnë rritjen dhe konkurrshmërinë në këtë sektor, duhen vetëm të efektuohen. Skemat e mbështetjes janë aty, duhen vetëm të zbatohen. Dhe për këtë duhen gjithë aktorët të punojnë njëkohësisht. Ndërkohë, kam një pyetje të zotit Civici, përsëri pyetja e dytë të zotit Civici. E ndjekim. Meqense sapo ka filluar procesi i përgatitjes buxhetit afatmesëm dhe natyrisht edhe i buxhetit vjetor për vitin 2020, shqetësimet kryesore që janë në këtë moment është pikërisht financimi i arsimit në gjithë ciklet e tij, po dhe financimi më i mirë i shëndetësisë, që janë dy sektorët më të rëndësishëm të shërbimeve publike që ndihen direkt nga qytetarët. Si është menduar që gjatë hartimit të këtij buxheti të realizohen më mirë këto kërkesa dhe domosdoshmëri për financimin e tyre, jo thjesht sasior, po dhe cilësor, që shërbimet që ato ofrojnë të jenë në nivelin që kërkon koha. Dhe natyrisht, nëse Ministrja e Financave po diskuton përmirësime apo konsolidime të ligjit organik buxhetit, sidomos dhe buxhetit afatmesëm, në mënyrë që të harmonizohet më mirë prioritetet e zhvillimit ekonomik
dhe strategjik me buxhetet vjetore dhe buxhetet afatmesme për të hyrë dhe në grupin e atyre vendeve që e trajtojnë buxhetin dhe politikën fiskale si politika ekonomike, si politika financiare, jo thjesht si vendime konjunkturore. Është e drejtë që politikat e buxhetit duhet të orientohen aty ku ka më shumë nevojë, ku ka produktivitet dhe ku ka përfitueshmëri në masë. Arsimi dhe shëndetësia janë të prekshëm. Ne synojmë që ritmi i investimeve në arsim të rritet dhe këto tregues fillojnë që këtë vit dhe do të vijojnë, parashikohet një ritëm rritje për të shkuar deri në 4% të produktit të brendshëm bruto në investime në arsim, duke gëshëtuar atë si për mbështetje të arsimit lartë ashtu dhe atë të mesëm dhe profesional. Shëndetësia, nga ana tjetër, nuk ka njohur pak rritje dhe kemi mbështetur me investime në gati 80 qendra shëndetësore. Ky është një investim i prekshëm, qytetarët janë duke parë çdo ditë, sikurse edhe me ato shërbime që tham pak më parë të partneritetit privat-publik, të cilat e kanë përmirësuar cilësinë e shërbimit, duke filluar nga ato të kushteve mjekësore apo dhe të parandalimit të disa nga problematikave në shëndet, duke ekzaminuar secili vetveten më përpara. Arsimi dhe shëndetësia besoj marrin pjesën më të madhe, pjesën e luanit. Energjia dhe është logjike. Në fakt, neve nuk mund të themi se kush do të jetë sot, sepse ne kemi të gjitha prioritet. Ne kemi nevojë edhe për të përmirësuar infrastrukturën, për të përmirësuar dhe për të riformatuar sektorin e energjisë, të ujit, për të investuar me objektivin për të ulur humbjet, për të menaxhuar më mirë këto dy sektor, të cilët janë shumë të vështirë për të vendosur në një mirë administrim. Me energjinë e fituam betejën, jemi drejt një procesi konsolidimi, me ujin ende, sepse ka një kompleksitet më të gjerë, por këto janë procese që kanë ndodhur mbas 2013-s. Mos ta harrojmë edhe këtë, dhe prandaj kthehem gjithmonë për të thënë që duhet vlerësojmë edhe hapat pozitiv të bërë. Dhe kushtojnë fonde buxhetore, kushtojnë dhe mbështetje financiare nëpërmjet financimeve të huaja. Sikurse edhe me asistencë teknike që vjen me këto investime. Ndërsa përsa i përket planifikimit, unë do thosha të njëjtën logjik sikurse edhe në paketat fiskale. Neve po shkojmë në Ministrinë e Financave me mbështetjen e Bankës Botërore veçanërisht drejt politikave afatmesme të parashikimeve. Qoftë për politikën fiskale ashtu dhe për buxhetet, dhe po shkojmë drejt një menaxhimi informacioni më të mirë, si rezultat edhe i afmisit, që është sistemi ynë i brendshëm që këtë vit është vënë në punë, dhe do të na japi jo vetëm në kohë reale treguesit e buxhetit, por njëkohësisht dhe do të vendosim indikator performance, në mënyrë që të fillojmë gradualisht, dhe jo domosdoshmërisht këtë vit apo vitin tjetër, por në 2-3 vjeçarin e ardhshëm të mendojmë të buxhetojmë jo për vlera historike, jo sepse kështu e kemi pasur buxhetin përpara, por për atë që ka sens, për atë që pritet të ketë efektshmëri më të lartë. Ne unë të kërkoj ndjesë, sepse duhet kalojnë ke informaliteti, një prej asaj që e mendoj edhe vetë, edhe me njohjet vogël për ekonominë, po njoh ekonominë e shtëpisë, që është një prej plagëve të këtij vendi, që e ka në vedije, njerëzit e kanë në pavedije të punojnë me dy bilance të fshehin të një shtetin, por vetëm ndjes sepse mua më vërshuan pyetjet në këtë sekond nga fermerët. Dhe më thonë madje e ke bërë pyetjen, ribëje pyetjen, sepse nuk njëri më thotë, të lutem ribëje pyetjen, thotë, sepse ne jemi duke pyetur, jam nga zona e Kavajës, 14% që është ulur, kush do e paguajë fshatari, ne do falimentojmë po vazhdojmë kështu. Më thonë të gjithë kanë këtë. Qeveria ka ulur kompensimin për fermerin, kush do jap këtë kompensim fermerit? Ndjes zonja Denaj, po këtu edhe zotëria që bëri pyetjen thotë se ke bërë mirë atë pyetje, duhet ta ribësh përsëri për 14%. Aty e kanë gjithë. Sepse është koncepti gabuar i TVSH-s. Dhe thash pak më parë, ne duhet që të flasim më gjatë për TVSH-n dhe konceptin e TVSH-s. TVSH-ja është një koncept fiskal që transmetohet tek në çdo element të shkallës deri te finali. Nuk është pjesë e çmimit, pjesë e kostos, por njëkohësisht tregu rregullohet mes kërkesës dhe ofertës
pavarësisht nga të vëshëja. Edhe njëre të kësaj, konteksti i rimbursimit është një kontekst rimbursimit në kontekstin flet, i cili vjen pas eliminimit të vëshës së inputeve dhe zerimit të tyre, pra nuk vjen vetëm se një ulje e të vëshës, por vjen edhe si një kompensim adicional për te zerimit e të vëshës së inputeve për fermerët. Është e rëndësishme që vlera aktori në zinxhirin e vlerave agropërpunuesi të ketë një rol më të shtuar në shpjegim të këtij fenomeni, të komunikimit dhe me fermerët, dhe njëkohësisht të parjes drejt vetvetes se kush është elementi i produktivitetit të tij. Kush është elementi i konkurrencisë së tij? Këto ndryshime ndodhen me buxhetin e ri ndodhen. Me paketën fiskale. Sepse vazhdojmë, për shembull, edhe një zotëri i cili duhet të jetë informuar, siç është zoti Albanzusi, këtë thotë që a ka kuptim një barë fiskale që e çon brenda muajit të parë në faliment gjithë industrinë agropërpunuese. Unë kam folur mjaftueshëm me zotin Zusi dhe besoj që kemi folur të gjithë mjaftueshëm dhe besoj që dhe pa e lidhur me emrin e përveçëm, po e kthem edhe një herë diskutimit të agropërpunimit dhe sektorit. Që të rrisësh konkurrshmërinë sot është kyç për rritjen ekonomike të një vendi. Dhe këtu është thelbi. Nuk është tek TVSH-ja, nuk është tek fiskalisja, tek termi i paketës fiskale. Paketa fiskale nuk është aty një ombrell për të mbështetur subvencionet. Janë skemat të cilat janë sot fakt dhe të cilat duhet nxiten më shumë dhe duhet nxisin më tepër mundësinë për të rritur konkurrshmërinë e agropërpunuesve. Okej, me që duket kërkon një emision më vete, sepse tani po më vin pyetjet veçanta. Por është një proces i cili nuk zgjidhet vetëm me Ministrinë e Financave. Unë dua vetëm të theksoj që politika fiskale duhet parë e shkëputur nga politika e mbështetjes dhe skemat që janë brenda kësaj politike mbështetje. Po shkëputur duhet e shikoni ju, po për shembull një person nuk e shikon dot shkëputur kur i ndodh atij, se ai thotë numra kam, emra s'kam, unë 300 euro thot i vinë fermësime në vit me inputet dhe më marrin 4.000 euro me TVSH-n. Do thënë ai nuk e shikon dot shkëputjen, marrje dhe dhënien. Megjithatë, po më vin kaq shumë pyetje pikërisht për këtë dhe nuk mund të ndaloj, sepse janë për të gjitha. Ka të tjerë njerëz që duan dinë, edhe pse po më vin. Komunikimin për këtë çështje ne kemi pasur dhe mund ta kemi edhe në forume të tjera, jo vetëm televizive. Kjo është pyetja. Ka komunikim? Ka komunikim, kemi bërë dhe biseda të mëparshme, do t'i vijojmë. Nuk ka nevojë që të protestojmë për çdo diskutim, pavarësisht se shpjegimet mund duken teorike, po janë shpjegime të cilat janë të aplikuara jo rastësisht dhe jo me dëshirë dhe vullnet të një individi. Është një politikë fiskale e cila paralelisht shoqërohet me politika zhvillimi sektoriale dhe këto duhen ndoshta të zhvillohen dhe të komunikohen paralelisht dhe neve nuk kemi asnjë problem që ta bëjmë këtë së bashku me Ministrin Çuçin. Unë do doja shumë ta besoja që qeveria ku ju jeni ministre ka komunikim, po mua vetë nga ndodhur, nuk dua ta bëj pyetje se kam e zauruar tani, që duke drejtuar një portal, nuk e dija se kisha TVSH-n, sepse askush dinte na shpjegonte as brenda ndryshime, domethënë pakush dinte të shpjegonte, aq më pak të komunikonte. Domethënë komunikimi është diçka që është e vërtet. Ne faktikisht unë dje jo më larg se dje isha në një nga zyrat tona, të cilat duke investuar në një shërbim online, kishin arritur që 90% të shërbimeve të tyre ta kishin online me qytetarët. Megjithatë, le të themi që ky shërbim online nuk mund sjelli zhvillimin e komunikimit, sepse jo të gjithë kanë mundësi të flasin. Po çfarë mendoj që solli ky si avantazhe? Vetëm lehtësi në komunikim, në printim fleturash etj, që shumë shpejt do jetë e ndjeshme për të gjithë, por solli kohë tek personat të cilët punojnë dhe të cilët duhet të shfrytëzojnë këtë kohë jo duke ndetë në zyrë, por duke dalë dhe duke folur për paketën fiskale, për ndryshimet dhe për ta bërë të prekshme se kush janë këto ndryshime. Në Durrës takova një zonjë e cila kishte një pasticëri dhe megjithëse ishte përzgjedhur sepse ishte shumë afër zyrës rajonale që unë takova dhe ishte përzgjedhur meqense ishte afër, kur i thash dhe i komunikova ndryshimin e paketës për të cilën ajo do përfitonte, një zbritje të taksës të tatimit mbi fitimit për hir të xhiros deri në 14 milion, që shkon nga 15% dhe 5% për biznesin e vogël, tha nuk e dija
Kështu që është e vërtet që edhe pse ishte afër, nuk kishin këtë komunikim. Pra ne duhet bëjmë akoma shumë më tepër punë, të mos mjaftohemi që kemi shërbime online, të shkojmë të flasim dhe të shpjegojmë më mirë. Sikurse ndoshta dhe çdo paketë fiskale të ketë kohën e vet për të konsultuar dhe për të implementuar, sepse dhe aktet nënligjore që pasojnë një paketë ose çdo ligj duhen të kenë kohën e tyre dhe nganjëherë kjo është e pamundur që të ndodhi brenda një muaji. Kësaj shërben propozimi që bëri zoti Selami Xhepa tek konsolidimi në kohë i paketës fiskale dhe për te parashikshmërisë edhe për dhënë efektet në të gjithë aktet ligjore dhe nënligjore që duhet të zbatohen. Ti çka lidhje për shërbimin formalitetin, dhe ky është perceptim që mua më krijohet, duke qenë unë nuk e njerëz që gëzohem, kur hyn në një dyqan lulesh në lagje për shembull, që pyes çka ka qenë përpara dhe ishte lloto, unë nuk e njerëz që gëzohem. Nuk kam asnjë ndikim në jetën time përveç kënaqësisë që blej lule aty kur përpara largohesha sapo ishte, por përveç kësaj më duket sikur këta njerëz që sjellin këtë gëzimin në jetën e njerëzve si unë, tatohen. Ata janë brenda syrit të vëzhgues, ndërsa të tjerë të mëdhenj, aty ku bëhet gropa e madhe, janë formal. Nuk është përsëri perceptim. Ka kontrolla, ka sisteme të cilat monitorohen edhe në nivel qendror, dhe që janë sisteme monitorimi qoftë në distancë ashtu dhe me inspektim fizik. Janë sisteme monitorimi mbi të cilat informacioni vjen në bazë risku. Neve jemi duke bërë një proces të rëndësishëm në gjuhën tonë teknike që fiskalizimi, i cili do të ndihmojë për një sistem që do të sigurojë të dhëna në kohë reale për të mundësuar një komunikim në distancë, që është më i mirë në fakt se sa ai inspektimi fizik. Sepse jo gjithmonë duhet perceptojmë që inspektimi fizik është ai i duhuri. Nëse ne realizojmë atë që është objektiv, që të rritet e ardhura proporcionalisht me atë që është në realitet, pra e ardhura në buxhet si rezultati i taksimit me atë që vërtet qarkullon në ekonomi, pra të ulet informaliteti, dhe kjo ndodh si rezultati i monitorimit distancë, ku ne telefonojmë dhe themi shikosh ulur xhiro, ose ne i monitorojmë të ardhurat në kohë reale. Çfarë ka ndodhur sezonalitet, dhe kjo telefonat krijon një farë impakti, dhe ndoshta po u bë disa herë, dhe kjo ndodh. Atë nuk ka nevojë që të shkojnë 7 inspektor në mes të natës në një lokal dhe të bezdisnin dhe klientët. Sigurisht që nëse se ka informacione apo ka në mënyrë frekuente situata ku është ndjerë informaliteti, atëherë e kuptohet ka dhe masa. Nuk mund të them që kjo është një betejë e fituar, absolutisht jo, por në çdo sistem kjo është një betejë e cila duhet të zhvillohet, të monitorohet, ndihmohet nga sistemet e teknologjisë së informacionit, por dhe nga njerëz. Dhe pse nga njerëz? Sepse ata që drejtojnë këto struktura duhet janë me integritet dhe nuk duhet të mbajnë anë. Dhe duhet i kenë rregullat e lojës për ato zona që ata monitorojnë të njëjta. Jo se dikush është miku apo dikush armiku. Klodi Tomori ka një pyetje të dytë. Vitin e kaluar, qeveria shqiptare ndërmori një masë e cila u kundërshtua fuqishëm jo vetëm nga komuniteti i biznesit, por edhe nga Fondi Monetar Ndërkombëtar. Ishte detyrimi për të përfshirë biznesin për të ulur pragun e TVSH-s, që përfshiu 11.000 biznese të vogla në skemën e TVSH-s. Por ne kemi parë nga të dhënat e publikuara nga vetë Ministrja e Financave që të ardhurat nga kjo taksë të paktën të shprehura si përqindje ndaj prodhimit kombëtar kanë rënë. A mendon Ministrja e Financave se kjo ishte një politik e dur apo ishte një politik që dështoi dhe krijoi më shumë dëme në ekonomi se sa pasoja pozitive? Ulja e pragut nuk ka pasur vetëm objektiv rritjen e të ardhurave, të cilat gjithsesi në raport me të ardhurat e raportuarat e TVSH-s janë të rritura nga viti i paraardhës. Kryesisht ka pasur një objektiv i cili do të ndikonte sadopak edhe në atë që folëm pak më lart, në uljen e informalitetit dhe vendosjen e rregullave të njëjta në të gjithë aktorët në zinxhirin e TVSH-s dhe të gjithë bizneset të komunikonin me të njëjtën gjuhë, pavarësisht nëse ishin të mëdhenj, të mesëm apo të vegjël. Në fakt, tek të ardhurat, pjesën më të madhe të ardhurat e TVSH-s e realizojnë bizneset e mëdha dhe do vazhdoj të jetë e njëjta strukturë. Nuk pritet që bizneset e vogla për hir të këtij pragu do të sillnin këtë kontribut. Ne presim që kontributi në rritje të ardhurave nga TVSH-ja të vijë nga bizneset e mëdha. Por e thash dhe më përpara, qëllimi është që të kishim
zinxhirin e të vëshës të aplikuar në të gjithë segmentet e biznesit dhe të rrisnin formalitetin. Ndërkohë, si ka qenë rënja e euros? Çfarë ndikimi ka sjellë në ekonominë shqiptare? Tani, besoj që për ekonominë shqiptare ka pasur disa tregues në varësi të këndvështrimit që shikon, mund të ketë pasur dhe tregues pozitiv se ajo e borxhit. Këto ndikime të luhative janë vetëm momentin kur luhatit janë të menjëhershme, siç ndodhen në fillim të vitit. Pastaj në momentin që konsolidohen, ato tekalohen. A do rriten pagat? Është një pyetje që më vjen në Facebook. Pagat e? Kujt administratës publike? Besoj për atë, së për privatin. Besoj që buxhetet janë të determinuara. Neve duhet të rrisim efektivitetin e strukturave për te rritjes pagave. A do më thonë, s'kemi lajme të mira për pagat? Po, e thash dhe pak më përpara, ato nuk janë procese që ndodhin nga Ministrja e Financave, buxhetet janë parashiktuara, ato ndodhin nga disa ministri që koordinojnë me njëra tjetrën. Për këtë vit buxhetet janë parashikuara, nuk parashikohet gjë e tillë, por edhe njëra theksoj. Ne do të shikojmë se një buxhet jo vetëm me një pak, po me të gjithë totalin e pagave. Dhe pyetja që do bëja është, a jemi efektiv në gjithë sistemin? A kemi gjithë strukturat efektive? Mendoj që jo. Strukturat duhet jenë më efektive, ndoshta më të paktën numër, dhe kjo pjesë diferencë të shtohet tek ata që e meritojnë rritjen. Si vici ka një pyetje të ndjekim? Cilat janë disa nga politikat më të rëndësishme, kryesisht me natyrë strukturore, do thoja, që mund të ndryshojnë këtë situatë që është sot në Shqipëri, për sa i përket në radhë parë një pjesë e madhe e vendeve të punës vazhdojnë të jenë në sektor si sektori fason, call center apo në biznesin e vogël, dhe përpasoj edhe pagat në këtë sektor janë të ulta, dhe shkaku kryesor vjen pikërisht nga niveli ulët i produktivitetit që ka ekonomia shqiptare dhe këto sektor. Dhe meqense ky po bëhet faktori determinues që ka të bëjë me nivelin e jetesës shqiptarëve, që stimulon në farë mënyrë edhe emigracionin masiv, sidomos të rinjve, cili është vizioni dhe politikat kryesore që do ndërmarrë Ministrja e Ekonomisë dhe Financave për ndryshuar disa sektorë të ekonomisë shqiptare në drejtim të atyre sektorëve me teknologji të lartë, me nivel të lartë inovacioni, të cilët jo vetëm që prodhojnë një punësim më cilësor, po njëkohësisht kontribuojnë në mënyrë më harmonike dhe në rritjen ekonomike, e cila pastaj do kthehet faktor kryesor për të shpërndarë mirëqenien që kërkojnë shqiptarët sot. Në fakt, profesor Civici e dha përgjigjen, sepse është relativisht ndryshimi i strukturës të investimeve të huaja, kryesisht, në jo domosdoshmërisht në ato sektor që kanë qenë të mëparshëm, që vinin për inersi, ndoshta edhe të tipologjisë investitorëve nga vendet fqinje, por duhet sillim investitor të huaj më cilësor, të cilët mund të ndikojnë në këtë hap cilësor të rritjes produktivitetit dhe të rritjes dhe të nivelit të punësimit dhe të rrogës bazë. Neve jemi duke bërë dhe një përpjekje, jo vetëm në kontekstin e nxitjes dhe promovimit të sektorëve tanë në infrastrukturë apo në turizëm, jemi duke parë edhe sektor të cilët mund të rrisin një vëmendje të madhe të investitorëve kryesisht në industrinë e automobilit, për shembull, apo të tekstilit, që të vinë në Shqipëri dhe të shikojnë mundësitë për të investuar në industri, për të nxitur dhe punësimin, i cilin le të themi është një element konkurrues për ne, më i lartë se sa është Serbia apo sa është Bullgaria, dhe sot po ndodh gradualisht dhe një shift i vëmendjes së këtyre investitorëve evropian apo të huaj në këto vende drejt vendeve si Shqipëria dhe Moldavia, për atë element të konkurrueshmërisë që kemi dhe që është forca e punës, e cila nuk vjen jo vetëm me kosto optimale për ta, por edhe me një cilësi. Dhe kur flas me cilësi, kjo nuk është atribut i ministrisë, por ne po përpiqemi që të zhvillojmë një politikë shumë të gjerë të investimeve në shkollat profesionale. Jemi dhe unë falenderoj donatorë të shumë që na ndihmojnë për të zhvilluar këto shkolla profesionale,
si një mundësi e artë për të mequr ose për të bashkërenduar nevojën e tregut punës për këta investitor, që përmendi dhe profesori, me atë kërkes ose ofert të tregut punës përpara se këta të vinë. Dhe shkollat profesionale sot janë duke u mbështetur nga donatorë të ndryshëm, të cilët nuk kanë bërë vetëm investime me fonde, por kanë marrë dhe në patronazh, duke dhënë profesionale flasim për shembull. Ka kërkesa në Shqipëri për shkolla profesionale? Ka, është në rritje, është nga ato në hije. Është në rritje. Dhe ajo që po ju thosha pak më parë është që donatorët kanë marrë dhe patronazhin për këto shkolla. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për ta theksuar, sepse nuk mjaftojnë vetëm për të dhënë një fond, po e vëzhgojnë dhe në kontekstin e patronazhit sillnin dhe risi dhe know-how. Me çfarë fokusi për shembull për turizëm? Po në turizëm është e rëndësishme, edhe në fushën e bujqësisë. Ka dhe një shtrirje rajonale interesante, nuk është vetëm e lokalizuar në Tiranë apo në Durrës, ka dhe në rajone tjera, në Fier, në Korçë, 6 shkolla profesionale janë në Korçë. 6 shkolla në Korçë. Dhe janë edhe në zona tjera, ka për mekanik, do më forca e punës por riformatohet. Dhe nuk është e nevojshme të mendojmë gjithmonë arsimin e lartë si e vetmja zgjidhje, tregu i punës nesër për këto investitor më cilësor që duhet të atraktojmë për të ardhur në Shqipëri. Dhe sikurse dhe për vetë nevojat e investitorëve shqiptar, por riformatohet drejt arsimit profesional. Dhe ne këtë e kemi në fokus, është pjesë e politikave tona dhe jemi duke bërë. Do të thënë ajo shpreha e kryeministrit që po e famshme, nuk ka në Shqipëri nuk ka punë, po s'ka profesionist, ishte shpreha. Është proces. Do të thënë, ne nuk mund të themi që nuk do ketë profesionist. Dhe profesionist dhe njëherë nuk bëhesh brenda një dite. Do infrastrukturën. Shkollat janë një mundësi. Dhe politikat e qeverisë janë një tjetër mundësi që duhet ta nxisin, që pas kësaj të shkojë dhe të adresohet te tregu i punës dhe për këtë i shërben edhe strukturat e shërbimit kombëtar të punësimit, i cili sipas ligjit të ri që do kalojë së shpejti për aprovim në parlament dhe është duke diskutuar në komisionet parlamentare, besoj që nxit në mënyrë më të dukshme punësimin dhe kombinimin e arsimit profesional me këtë të fundit. Që para se të shkosh te zyra e punës, ti je drejtuar përpara te arsimit profesional. Edhe të dyja, se nuk është e thënë që duhet nisesh patjetër. Dhe këtë ndërmjetësinë e bëjmë nëpërmjet zyrave të punësimit dhe ka tregues në rritje. Janë shumë rreslënëse shifrat. Janë efikase zyrat e punës, se sot ju pash përsëri tek një prej zyrave të punës, po në perceptimin tim, uroj të jem e gabuar, ato duken si pasad. Jo sa njerëz që kërkojnë punë, gjejnë punë. Do të thonë se çfarë punësh mund të ofrojnë zyrë pune, nuk e di. Ka. E para sepse mendoj që është një zyrë e cila reputacionin dhe vlerësimin e saj ka rritur në vite. Dhe jo kjo për arsye të një boje të vendosur në mure, po për shërbimin. Dhe ka trajnime që ofrohen, të cilat janë të vlerësuara dhe unë komunikoj, dhe nuk komunikoj vetëm në ditët që shkoj për vizitë dhe kam një kamerë. Komunikoj dhe për te i saj. Dhe e kam të prekshme këtë vlerësim, dhe të trajnimeve, ashtu edhe të ndërmjetësimit që bëjmë me biznesin. Dhe qëndrueshmërinë, se çështja është pastaj që të ketë një harmonizim të këtij procesi dhe post, se kthehet e koshtueshme pastaj si proces që vetëm e ndërmjetëson dhe pastaj fillon rotacione. Të vërej një gjallëri më të madhe kur flet për arsim profesional. Çfarë do të thënë? E quan je optimiste për arsim profesional? Po, jam shumë. Jo, ndoshta gjallëria tani vjen nga ritmi ose nga adaptimi me formatin. Unë mendoj që arsimi profesional duhet marrë një vëmendje më të madhe, por është pjesë e procesit do vijë në arsyeshëm dhe do ta diktoj tregu i punës. Dhe ato investitorë tuaj që neve shpresojmë t'i atraktojmë për të ardhur në Shqipëri. Ertiola Jata është gazetare e News 24, na ka ndihmuar bashkë me Anila Denaj në bërjen e këtij emisioni që është i vështirë, sepse duhet të përmbledhim gjithë pyetjet tuaja dhe duhet marrim një ori edhe vet. Jo të gjithë i dim të gjitha çfarë di Ministrja e Financave. Kështu që pyetja e Ertiola Jatës. Sipas shifrave zyrtare që pas vitit 2015 papunësia ka shënuar një trend rënës, por shohim që në vitin 2018, në tremujorin e 4 të 2018-s, kemi një papunësi e cila ka shënuar rritje. Zënja Ministre, në fakt unë kisha një pyetje për këtë. Cilat janë faktorët se përse ekonomia nuk po prodhon më vende pune? Mund të thuash me 3 muaj që ekonomia nuk prodhon vende pune. Treguesit fliten në bazë vjetore. Dhe në bazë vjetore, papunësia ka rënë. Dhe treguesi është 12.7%.
Kështu që janë postulate pak të mëdha, vetëm për treguesin e... Se ka vetëm e tjera, është e përgjithshme kjo, ndjeshmëria që këtu s'ka punë, që ka punësim po është në Gjermani, dhe më thënë është kthyer edhe në batut, po... Unë nuk mendoj që s'ka punë, nuk mendoj as që s'ka profesionist, në thënien e më parshme. Ka akoma një nevojë për koordinim. Kjo nuk do të thotë që sot ka tejkalim të gjithë pritshmërive të gjithë personave, nuk janë që vendet e punës janë aty dhe ne ndryshe nuk do kishim bërë gjithë përpjekjen për të thirrur përsëri për investitorët huaj apo ato vendas. Megjithatë nuk mund të themi që ka ulje të këtij treguesi. Ky tregues në 2014 ka qenë 18% dhe sot është 12.7%. Dhe kthehemi përsëri te progresi vjetor. Progresi vjetor edhe me pak pikë përqindje është rënës. Ka një pyetje tjetër, zoti Arben Shkodra. Ministria ka apo ka filluar punë për të hartuar një strategji për eksportet. Siç e dim, ne kemi, sidomos prodhuesit vendas, kanë një uri të madhe për të aksesuar në tregjet e huaja, dhe për këtë arsye unë besoj dhe mendoj që ka ardhur koha që bashkërisht ne të ndërtojmë një strategji se si neve të aksesojmë këto tregjet e huaja, duke bërë marrëveshjet e duhura me këto shtete, por edhe duke kapur tregjet me produktet tona vendase të cilat janë made in Albania. Në kontekstin e ekzistencës së një strategjie të mirëfillt, vetëm për eksportet, kjo nuk është një strategji të cilën unë e gjeta apo e prodhova në 2 muaj, por ka një fokus dhe kjo është e padiskutueshme në vëmendjen time si ministre e financës dhe ekonomisë. Dhe nëse në këtë strategji na ndihmojnë dhe aktorë të tjerë, jemi të lumtur, por edhe një herë them që eksportet duhet të jenë fokus i modelit të rritjes ekonomike dhe brenda saj elementëve kyç janë rritja e konkurrentshmërisë. Dhe për këtë ja të mendojnë, e ftoj zotin Shkodra, po dhe të tjerë, se kush janë ata element dhe modele të cilat do ta realizojnë këtë. Është Viola që ka përsëri një tjetër pyetje. Pronën këtë herë. Viola. Taksa e pronës sipas metodologjisë së re ka nisur zbatimin në disa bashki të vendit, ndërsa në Tiranë ende jo. A është kjo, zonja ministre, një metodë që përdoret për arsye elektorale dhe a është krijuar database i cili do të mbledhë të gjitha këto të dhëna? Në fakt, taksa e pronës ka një ndryshim cilësor në gjuhën tonë si ekonomistë kur flasim për taksimin. Është një gjuhë e re. Shifra për 0.05% tashmë nuk aplikohet në bazë të sipërfaqes, por aplikohet në bazë të vlerës dhe kjo vlerë ndryshon nga një zonë në një zonë tjetër dhe është vlerë tregu. Pra ka një qartësi dhe një logjik më të mirë brenda logjikës së taksimit. Aplikimi i saj nuk është diçka që ndodh pa ndihmën e sistemeve. Ne jemi me ambasadën suedeze duke finalizuar një proces të regjistrimit të asaj që quhet kadastra fiskale. Kemi realizuar regjistrimin e gati 680.000 pronave, që mund të jetë e përafërt me 50% të totalit pronave. Kuptohet në këtë pjesë tjetër të mbetur, ne kemi shumë pak muaj përpara për ta finalizuar, sepse kemi objektiv ta mbyllim brenda këtij 6 mujori. Ka një element shtesë për të ndihmuar në këtë proces, janë zyrat të tjera, si ZRPP-ja, pushteti vendor, sepse nuk kalon vetëm nga Ministrja e Financave, por është një proces që deri në 50% ka ndodhur në kontekstin e databazës, siç tha gazetarja, dhe është duke u finalizuar 50% tjetër. Tani, aplikimi i saj është i rëndësishëm që të ndodhi dhe të jenë të gjithë të qartë sa është ky aplikim dhe sa do ndikojë në buxhetin e shqiptarëve. Ne kemi bërë llogaritë tona nuk ndikojnë, nëse i hym nuk janë llogaritje të cilat ndikojnë ekonomikisht këdo dhe
që mund të bëj një llogaritje me vlerën mesatare të një apartamenti, le të themi 50.000 euro me 0,05%, po ta llogarisësh është diku te 4.000 lekë të reja ose 40.000 lekë të vjetra për familje në muaj, dhe është një taksë e cila është në bazë merite dhe vlerë tregu. Dhe ka një ritëm ulës me 30% sipas disa standardeve. Ato që janë apartamente përpara 93-shin aplikohet një 30% mbi këtë taksë. Pushteti vendor vendos politik tjetër se si mund ta lehtësoj edhe me një 30% tjetër, dhe personat me aftësi të kufizuar apo në kategoritë në nevojë kanë lehtësira. Pra nuk është e prerë. Në Facebookun e Dritare.net, Mirel Gjoni më shkruan: sot bashkë me kryeministrin prezantua studentët që do futen në punë. Ishte vetëm për sot apo do vazhdojnë aplikimet për studentët e ekselencës? Unë nesër filloj ditën me ta, kam 170 studentë të ftuar, kisha 290 vende vakante në aparat, unë kam 5300 punonjës në gjithë ministrinë dhe institucionet e varësisë, pra ajo terminologjia e mega ministrisë, edhe në numër, dhe mendoj që ky numër ishte shumë proporcional për qasje të re në administratë publike nga ekselentët, nga djemë dhe vajzat të cilët sapo kanë mbaruar dhe janë shumë të etur për të përfituar dije dhe për të kontribuar dhe për të mësuar. Sfida jonë është vetëm t'i adaptojmë siç duhet dhe për t'i ndjekur në mënyrën që ata të zhvillojnë dhe të kontribuojnë me një qasje të re në administratë publike për të nxitur korrektësinë dhe ulur burokracinë. Do të vazhdoj. Shumë përshtypje në këto pyetje që po lexoj, se s'pari gjej pyetje, se pyetje më ne që më pyetët e këqija. Se po ju bën vërtet përshtypje dhe janë njerëz me emër e mbiemër, dhe disa hyra se thash mos punoj me Ministrinë e Financave, po jo, nuk është vërtet, edhe ju lavdërojnë shumë, edhe thon bravo, vazhdoni kështu, ju njohim, kemi nevojë për profesionist. Me ç'duket kjo fjala profesionist është haruar në Shqipëri. Flasim vetëm për politikanë, nuk flasim për njerëz që e njohin fushën, prandaj pas ka ndikuar kjo mënyrë të dhënë intervistë. Kështu që unë po i largojmë këtyre komplimentave, edhe pse janë aty e shikojnë të gjithë, dhe po kërkoj pyetje të tjera. Pse thoni që nuk jeni politike, jeni super teknike, vazhdoni kështu. Pastaj për studentët ka gjithashtu pyetje për paktin për universitetin, sepse duket sikur është haruar. Jo, në fakt, pakti i universitetit nuk është haruar. Ne kemi firmosur me dekanin zotin Dhori Kula një marrëveshje, e cila për te marrëveshjes jetohet në një marrëdhënie komunikimi javore. Dhe nuk shkon vetëm në aplikimin e asaj që përmenda pak më parë, studentët e ekselencës, të cilët do vazhdojnë. Dhe unë shpresoj që të bëjnë 10% të gjithë numrit total të punonjësve, pra të jetë deri në 500, duke pretenduar që do ketë vende vakante të tilla gjatë proceseve të 2-3 viteve të ardhshme. Por shkon edhe në aspektin e praktikave mësimore dhe kërkimit shkencor, se marrëdhënia nuk është vetëm me studentët, është edhe me profesorët. Ne kemi atë modelin që përmendi zoti Civici dhe jo vetëm, edhe zoti Shkodra. Ne kemi nevojë për një komunikim jo vetëm me aktor në ekonomi, por edhe me profesorët, të cilët mund ta ndihmojnë për të dizenjuar këto modele biznesi, për të bërë research dhe për të na dhënë ndoshta atë elementin e munguar që ndoshta rutina jonë administrative nuk e shikon. Ndërkohë në aspektin e praktikave profesionale, ne sot prap mbështesim me 10% të total staff, që do thot gati 500 vende, të cilat mund të absorbojnë për praktika. Jo vetëm në Tiranë, edhe kjo është e nevojshme të themi. Po, sepse ne mendojmë herë pas here se kurita është vetëm këtu. Në fakt, një tjetër pyetje është Elton Mersini që pyet për informalitetin dhe konkurrencën e pandershme në treg. Rasti thot i big marketeve që me oferta shesin nën kosto dhe shkatrojnë marketet dhe minimarketet e tjera. E vërtet është kjo apo është perceptim? Shitja nën kosto është politikë e biznesit, e drejtuesit, e cila mund të jetë e lidhur dhe me faktin që shumë kohë pak më mbrapa do i kaloj skadenca dhe ose mund të jetë një magazin e cila duhet të uli kostot administrative. Nuk e them dot, duhet të jesh në pozitën e një drejtuesi për të marrë atë vendim. Informaliteti dhe raporti me Ministrinë e Financave lidhet në raport me faturën fiskale. Dhe ditën që çdo qytetar nuk e merr faturën fiskale,
është komplice. Mua më qëllon vetë tani, unë gjithmonë e kam pasur këtë rol, që si person e kam kërkuar, tani e kërkoj dhe më, dhe... Se vazhdojmë bëm pazar? Po sigurisht. Por ndërkohë, edhe fakti që nuk jam ende personazh i njohur në aspektet publike, kur e kërkoj dhe ka qelluar, dhe këto 2 muaj që jam ballafaquar me mungesë fature fiskale, dhe kur e kam kërkuar, kam pasur dhe reagime, po që do? Ministrës, që do? Kështu që, me gjitha të them që përtej kontekstit e inspektimit që duhet të ridimensionohet për të qenë efektiv, dhe njëherë theksoj, jo vetëm për të qenë aty fizik dhe për të vënë gjobën, por dhe për të krijuar një marrëdhënie me biznesin, që ai ta ndjejë që ne jemi aty edhe duke monitoruar informalitetin e tij dhe kështu gradualisht ta ezarojmë. Por duhet që rregullat e lojës të jenë të njëjta përgjithse. Një nga problemet më të mëdha që sot kanë shumë biznese të ndershme është që pse kostot e tyre janë të padrejta në raport me ata që janë ende duke luajtur me informalitetin. Kjo është e bukur, një grup grash që i drejton një kërkesë si gratë një zonje, Ministrës Financave, për të ndryshuar online-in, në blerjet online, taksimin. Kjo këtu që po thoni ka të bëjmë pasurinë time. Jo, kjo që ka tjetër, shoqata. Pasuria ime është deklaruar në LKDP, që prej 5 vitesh dhe është obligim publik, për sa kohë kisha një post publik. Ma thirrni një pyetje, lutem, se nuk e pash të pyetjen. Kam punuar të paktën 12 vjet me kontratë internacionale dhe jo rrogë lokale. Dhe nuk mendoj që gabimet që bëjmë portalet që nxorën dhe dyshin dhe më nxorën me 2 milion euro janë për të marrë parasysh, mund të verifikojnë LKDP. A pse si dolët ju atje me 2 milion euro? Po. A faktu me sa jeni? Në administratë publike ti konsumon çfarë ke fituar më parë. Ulet. Tani nuk dua ta urojmë këtë tani, se është mirë të themi kur mbaroni punën e ministrat vazhdoi të ulet. Jo, sistemi pagës është i ndryshëm, edhe nuk është proporcional me energjinë dhe lodhjen. Kjo është. Po s'kemi pse ta përmendim këtë si kritik sot. Më iku kjo pyetja se më pëlqeu kur zonja si drejton ministri dhe thonë na ndrysho tatimin, na ndrysho për blerjet online, ka qenë një gjë e bërë keq nga Ministrja Metaj, të lutem ndryshoje se je një zonjë dhe besoj blen online. Jo, unë do shikoj vetëm sa logjika në regjim fiskal. Kjo nuk ka të bëjë me të qenë zonjë. Këtu jam e prerë. Por sigurisht që do mbaj shënim dhe do ta shikoj. Por brenda kuadrit fiskal që duhet të ruhet. Do mbaj shënim. Kjo është e rëndësishme. Prandaj bëni pyetje se jo thjesht ju përmendet emri, por merrni edhe përgjigje. Zonja ministre thoshtë një tjetër pyetje, Fation Kaloçi, për 3 muaj skrapar janë paralizuar kopshtet, çerë dhe konvikte, pagat e punëtorëve të bashkisë si pasojë bllokimit të degës së Thesarit. Nga ana juaj përmes deklaratash thonë se ka buxhet të miratuar. Ju lutem, çfarë do bëhet? Ka buxhet të miratuar, mund të jetë transparent? E para nuk është bllokuar nga Thesari. Thesari është ende në pritje të detajimit buxhetit nga kryetari. Nuk ka nga kryetari? Ne shpresojmë që ai ta sjellë sa më shpejt. Kryetari i Bashkisë së Skraparit nuk ka sjellë buxhetin. Kjo është historia zoti Kaloçi. Unë nuk po vazhdoj me pyetjet, sepse sa po i thua bëjmë pyetje, të vjen 10 pyetje dhe janë pafund, janë shumë, por kjo është një herë e parë. Një herë e parë, edhe shumë kënaqësi që e ndam bashkë në Dritare. Shumë faleminderit Rudina dhe do jem sërish. Do jemi bashkë përsëri për të folur për financat, dhe fundit kjo është më e rëndësishme se të gjitha. Të gjitha të tjera të jenë vinë, financat janë ato që na sjellin me këmbën në tokë. Faleminderit, zonja ministre. Faleminderit e juve. Ju takohemi të martën tjetër, mbas protestës.